Më mbrëma nga unë Hygerta Sako, dashur miq të Radio Televizionit Shqiptar, takohemi në një edicion special të rubrikës sportive, sepse java e 23 e Abisnet Superiore është zhvilluar në mesjavë, ditën e djeshme dhe ditën e sotme. Në hapjet e emisionit keni shijuar të gjithë golat e kësaj jave, ndërkohë që ka prodhuar rezultate vërtet interesante. Ditën e djeshme Tirana vazhdon të ecë me hap kampionin, likuidon edhe Teutën me një dopjet të Seferit, ndërkohë që një fitore spektakolare në Real Albania ka marrë edhe Partizani ndaj Kuksit duke i shënuar plot 5 gola. Edhe dita sotme ka patur rezultate interesante, Kastrioti mund Skënderbeu në një finale mbietese, le të themi, Vllaznia sigurisht nuk e diskuton fitoren ndaj Dinamos, ndërkohë që bie në sy ndalesa e Laçit në një barazim me Egnatian. Tashmë diferenca midis Tiranës dhe Laçit shkon në 8 pikë. Do diskutojmë për gjithçka, do të shohim kronikat e ndeshjes, sigurisht edhe rastet e diskutueshme me specialistin tonë të mundjes Klajdi Kola, por do ta fillojmë nga të ftuarit dhe me një herë me specialistin tonë në studio, Shkëlqim Muça. 8 pikë tashmë Tirana nga Laçi, e ka shtruar rrugën për titull Tirana, si mendon? Natyrisht që e ka shtruar, plus edhe ne kemi thënë që Tirana është ndosh në gjitha drejtimet. Edhe si ambient, edhe si skuadër, edhe si loj, domthonë në i kshu hapall që bën gjatë rrugës, së reagon për i erë, e ka shumë qartë që çdo ndeshje duhet t'i bësh shërbimin dhe të marrësh 3 pikë, do të jesh edhe cinike në disa raste, sepse kampionati ka plot ndeshje. Por Tirana është një ekip që ka eksperiencë dhe ka karakter, domethënë, dhe reagon, sepse çdo ekip bën hapa falc, po ka ekipe që një ndeshje që bën hapa falc i shkojnë deri në 3 ndeshje, domethënë, mezi e marrin veten. Zot Tirana e kalon me kollaj. Mendoj që është skuadra që na bind gjithëve që është drejt titullit. Drejt titullit. Ndërkohë me ne në studio është edhe Ramadan Dreu, trajner futbolli që vjen shumë rrallë. Të paktën në rubrikën sportive na bën vizita shumë rrallë dhe kënaqësi që jemi së bashku. Sigurisht që për titull duket rruga më e lehtë për Tiranën, po për Europën, ndoshta edhe për të rënë nga kategoria. Ke një mendim se cilat janë skuadrat që mund të finalizojnë? Unë thosha për Tiranën që po ja bëjnë të lehtë dhe skuadrat që po e ndjejnë se nuk kanë atë ecurinë e mirë. Dhe kështu që Tirana është skuadra që ato që e po e ndjekin e kanë shumë lag dhe mendoj që nuk e arrin. Për Europën është luftë e hapur, janë shumë skuadra që pretendojnë dhe unë mendoj që ajo pjesë e treshës e Europës duke futë dhe kupën, është e hapur gjithçka. Do të kemi një derbi sot në studio, nga ana Tiranës kemi Rezart Dabullën. Përshëndetje Rezart, kënaqësi. Të shtu në luet derbi Tirana Partizani, me donë që kanë një bonus psikologjik Tirana për para të derbi, apo gjithmonë e ka patur? Gjithmonë ka pasur derbi, sigurisht e që fiton derbi në tjetë tjetër marsh. Jo, që vjen në një moment të mirë, para prakisht, po them. Po, ju i bët pyetje presori, pak më për para e ka rrugën e shtruar Tirana. Tirana e ka rrugën e shtruar, por vetëm nuk duhet ta bëj malore. Për titull, tani derbi është tjetër gjë. E dim shumë mirë që tifozët e Tiranës dhe të Partizanit nganjëherë u vlen më shumë derbi sesa titulli. Unë them që vjen në një moment përshtatshëm për Tiranën kjo ndeshje, po dhe për Partizanin, edhe Partizani ka fituar ndeshjen e fundit 15-0 me Kuksin dhe nuk është se është rezultati i kollajt për të arritur. Edhe ata kanë ndryshuar brenda vetes së tyre, përmirësuar këtë që me ndryshimin e stafit teknik, edhe me ardhen disa lojtarëve që kanë bërë merkato dhe janë forcuar gjithë shumë. Duhet të ndeshje e bukur besoj për të parë dhe unë shpresoj që të fitoj Tirana, ose të paktën të mos mundet. Oke, kjo do të ishte në fakt dëshira e çdo tifozi bardh dhe blu. Nga ana Partizanit kemi zgjedhur Arber Abilaliaj. Të kemi zgjedhur sepse ti ke veshur edhe fanellën e Tiranës. Po, sot besoj që ndron për Partizan, po ke bërë edhe gol në derbi me fanellën e kuqe. Po, po. Ashtu siç e përmendi dhe Rezarti, edhe Partizani ka një lloj bonusi psikologjik duke qenë se ka fituar thellë me Kuksin. Si e sheh përpara këtij derbi? Aq më tepër në vazhdimësi të derbeve të fundit. Shko duke pas parasysh për pos le themi ato momentet para ose asaj faze parë që ekipi duke çikt pak në Partizani ishte më i ngarkuar dhe nuk isha aq i lishëm sa për luajt futboll lishëm, duket sikur këtë në momentin që kanë bërë këto ndryshimet dhe me 2-3 po themi ndryer merkato, duket goxha më i lishëm, më i përmirësuar sigurisht, por të paktën psikologjikisht kanë një
një bonus, sepse edhe rezultate japin drejt, por për mendimin tim të dyja skuadrat janë në një nivel tjetër, po dhe në një, edhe nga ana psikologjike, kam shtypjen se Tirana ka një bonus tjetër për sa i përket dhe cilësisë që ka brenda natë. Kështu që e tha Rezarti pa më para, do jetë një moment i bukur dhe një ndeshje e bukur për të parë, me diçka më shumë Tirana në këtë përballje. Mirë, uroj mirë mbrëma dhe Fatmir Mnerit. Mirë mbrëma. Të të pyes pak për arbitrat të javë. Çfarë note do t'i vije përpara se të shkojë te Klajdi? Ja. Domethënë çfarë shije të lan arbitrat të javë? Jo. Përgjithsisht gjykime që tani kur i nështrohen edhe varit, si thua, edhe në gjykimin ndaj gjyqtarëve do të jemi pak më të rrept, them, sepse e kanë një armë plus. Kështu që unë bëjoj të them që nuk janë në nivelin e kampionatit. Këto minutat e zgjatura për shumë në Shkodër? Po shka, sot të zgjasi ekzaminimi një pozicioni jashtë lojë mbi 5 minuta. Ani, vërtet ishte milimetrik, për nuk e di, i është të vjerë vizorja. Ja të pesim Klajdi, mirë mbrëma Klajdi. Mirë mbrëma. Po është të vjerë vizorja, po... Emisionin e kaluar, Gerta, të gjithë arbitrat morën notën 4, si që e thamë edhe këto. Edhe ata të fushës dhe ata të varë, që po që ndajmë. Kur një nxënës merë notën 4, javës tjetër të gjithë, ose ditën tjetër të gjithë përgatitën. Shë që kjo javë ka qënë disi me e qëtë, me gjithë atë... Janë arbitrat tjerë, se javë. Okej, ndikon, si do që tjetë. Se janë ata. Si do që tjetë, duhet pak më tepër shkasinë në marjen atyre vendimeve në dhomën e teknologjisë, sepse vizat e offside-it këtë javë kanë zgjatur vërtet tepër dhe nuk kanë që bindëse. Me gjitha të ne do t'i shkojmë dhe në vishmëri të emisionit, të gjitha rastet e diskutushme. Mirë, për pare se të shkojmë të këshifrat e javës 23, duat të këthejmë edhe njerë dhe zotin Dreu, se nuk ma the për rënjë nga kategoria. Që është një luftë shumë e fort edhe që e bën kampionatin vërtet shumë interesant, sepse janë të gjitha skuadra që luftojnë për pikë vazhdimisht edhe nuk kanë toleruar. Edhe jemi kaluar me një intervjist tjetër që... Unë mendoj që të avantazhuara janë skuadrat si që thash për Kruen dhe Rogozhinën. Sepse janë skuadra që... Po flasë për Kruen, është një skuadra që nuk e ka depresionin e madhë, është një skuadra që në përgjithsi është skuadra që luftë fort. Dhe në krasim me Dinamon, Dinamo është skuadër që rëndon shumë anën psikologjike, dhe nëse do themi që kush është më rizikuar, unë e thashtë një herë tjetër që është Dinamo, sepse nuk e përballon dot presionin, po duket nga neshje më neshje, dhe elementin shumë i dëmshëm në futbol, sidomos të periudhën e fundit është presioni psikologjik. Kështu që është një luftë e hapur gjithsesi, s'mund është ta përcaktosh. Ka akoma javë në dispozicion dhe do të shohim se çfarë do ndodh deri në fund. Mirë, do të shkojmë më njëherë te kronikat e ditës së djeshme. Ndeshja midis Teutës dhe Tiranës ka përfunduar me rezultatin 12-0 për Misht me një dopjet të Seferit, ndërkohë që Partizani ka realizuar 5 gola në Air Albania ndaj Kuksit, edhe pse te Kuksi kishte le të themi kontestime për arbitrimin. Ndjekim kronikat, kthehemi në studio. Tirana duket e vendosur në rrugën e saj. Gjithçka duket se po shkon mjaft mirë. E lehtësuar prej peshës së renditjes me larjen e pastër të llogarive ndaj dy ndjekësve kryesor, tashmë po lundron e qet drejt titullit kampionat, tyku nëse do të shkonte do të zbriste nga froni pikërisht Teutën, ndaj së cilës në këtë javë të 23 kaloi pa shumë zhurm stacionin e radhës. Dy golat e Seferit vijuan të japin mesazhe shëndeti të plot si të sulmuesit edhe të skuadrës, përballë të shtimave shoqëruese për gjatë gjithë sezonit të atyre që prej kohësh janë konfirmuar si ish kampion. Problemet e shumëllojshme të Teutës më qartë duke në kolonën e golave të pësuar, 35, një shifër ku vetëm Kastrioti mbetet pas. E në fakt, moria e problemeve dursake të këti kampionati u shfaq edhe në këtë sfidë, nëse jemi dakord që të dy golat e Seferit kishin brenda mirësinë dhuruese të kundërshtarit. Iriu Dema e gjendur papritur javët e fundit në mbrojtje të kuadratit edhe duhet të gaboj për të mësuar. Ai u bën dhuratën e parë bardhe bluve, që në minutën e 17, duke lehtësuar edhe më shumë punën e kryesuesve, të cilët din të përfitojnë mjaft mirë edhe nga situatat të tilla. Ashtu si bën dhe ndaj Laçit në Tiranë. Për qëndrimi kryeqytetasve i bën të pamëshirshëm, ai sa po shohin kundërshtarin në vështirësi nuk hezitojnë ta godasin fatalisht. E nëse cinizmi futbolistik nuk funksionon në minutën e 37 me Hebajn, Seferi mbyll gjithçka gjysmore përpara përfundimit me një dhuratë më kolektive të repartit të prapavijës, që nuk është as në horizontin e atij të vitit të shkuar.
E kështu Teuta shkon në kuotën e 10 humbjeve, përveç se pëson shumë dhe shënon pak në këtë kampionat, duke u ndodhur në një moment delikat ku nuk duhet të humbas vëmendjen nga vështrimi në pasqyrën e shmangjes së parakalimeve. 52 pikë për Tiranën, sulmi dhe mbrojtja më e mirë, me Seferin në formën e tij ndoshta më ekzaltuese. Krye golashënues me 14 realizime dhe me Xhixhën pa shkëlqim në Elbasan, por në vendin e tretë në këtë listë janë lajmet më të mira, si në rrugën e trofeut, edhe në atë drejt derbit të së shtunës me Partizanin. Derbi që edhe të kuqti gjen në një moment brillant. Derbi që do të bëjë të kuptohet nëse ky moment brillant është vetëm një moment apo ka element shpresë edhe për të ardhmen. Gjithçka vjen si pasojë e sfidës për Ballkuksit, të fituar bindshëm në arenën kombëtare 5-0. Bindshëm të paktën për sa i përket rezultatit, me një Kukës që u përpoq dhe u shfaq si i barabartë për 35 minuta, por më pas mjaftoi një 11 metrësh dhe gol i parë i Kallakut, me të kuq që gjithçka të niste të rrokullisë i përkeq. Skuadra e Longos ka argëtuar shumë në këtë kampionat, por përveç publikut apo tifozëve të saj, ajo ka argëtuar edhe kundërshtarët, sidomos kur mbyll syt për të shënuar patjetër, gati-gati duke harruar të mbrojë apo të paktën duke lejuar shumë për ta. E kështu, Partizani pasi dyfishon pas 4 minutash me të zakonshmin tashmë Skuka dhe mbyll pjesën e parë 2-0, shënon më një herë në startin e së dytës në një aksion për manual të brazilianit Junior në kombinim perfekt po me sulmuesin me numrin 9. Një gol entuziazmues për të kujtë dhe shokues për Verilindorët, 3-0 duke i shumë, për më tepër kur golat i shikohet të realizuar në vetëm 10 minuta loj, reagimi Kukësit erdi disi më i racionalizuar të erë, por nëse milimetra të ndajnë nga një gol shprese, kur minuta shënon 56, atëherë komplikimi i ngjarjeve gjen terren. Goli Lulaj zori në pa gabimet e prapavijës së kuqe, por vari u treguaj pa mëshirshëm në këtë rast dhe mbajti me 3 korsi rrugën e shtruar të Partizanit të triumfi. I tillë duhet të quhet madje edhe me më shumë për masa sepse administrimi deri në fund nuk hasi rezistencë, por në të kundërt solli dhe nota të tjera feste dhe në emra të përveçëm. Gresit Lika ishte zvendësuesi që gjeti kështu golin e tij të parë me të kuqt, ndërsa Erald Marku ishte zvendësuesi tjetër që po golin e tij të parë me të kuqt e gjeti apo e kërkoi në mënyrë shumë spektakolare. 5-0 ndoshta ishte tepër, por është fakt. Dhe për Kuksin e Longos tani më nuk është një rastësi. Pas Laçit e Tiranës në mënyrë shqetësuese duket se po mësohet me disfata të tilla. Italiani e ka me gjykimin, kryesisht me penaltinë e golit të parë, atij që ndryshoi jo pak rrjedhën e lojës, por hapësirat e lënda nga skuadra e tij ka nevojë për tjetër analizë. Në krahun tjetër, Partizani gjen fitoren më optimiste të mundshme të sezonit, për koincidencë edhe ai, 3 ditë para derbit. Kthehemi përsëri në studio, do të nisim nga fitoria e Tiranës ndaj Teutës. Muça vërtet Tenis Tirana përsëri me një dhurat, por nuk e diskutojnë në asnjë moment ndeshjen. Ajo dhurat bën që ti ta vazhdosh ndeshjen me moral lart dhe ta administrosh mirë, sepse të marrësh një dhuratë aq shpejt me një skuadër që nuk është shumë e lehtë për të shënuar. Edhe ja bëri lojën më të lehtë. Po prapë Tirana me shumë personalitet ka luajtur gjatë kohës. Me shumë, si thua, e organizuar mirë, asnjëherë nuk e vuri lojën në diskutim. Dhe mori 3 pikë, se prandaj thashë, Tirana është skuadër që tani ka fituar shumë besime, nga ana psikologjike është shumë lartë, dhe kanë shumë besim. Kanë dhe një, si thua, një barierë tani ndeshje derbi, që ndeshja derbi është gjithmonë ndeshje derbi. Po, nuk mund të parashikohet. Por Tirana mund të çdojë domthonë. Sido që dalë rezultati, është një skuadër që di të reagojë, po them. Duket që edhe David po luan mirë. Të paktën është një plus më shumë në sulm, edhe pse nuk ka shënuar ende. Po David është lojtar që e kemi nxjerr në situash në evidencë që qen lojtari që drejtonte Andreu, ka qen lojtar shumë inteligjent, lojtar që mbante skuadrën lart, një lojtar që ditë lëvizi. Dhe do kohë për të adaptuar dhe unë mendoj që duke luajtur sa më shumë do të sjellë, po themi, frutet e vetë. Një lojtar që ditë luaj. Me që po flasim tek sulmi, na fol pak për këtë David, çfarë lojtari është, domethënë dhe sa mund t'i japi Tiranës më shumë, një bonus? Për mua pika më e fortë e Tiranës është sulmi. Dihet se një skuadër që ka sulmues mirë, do të thotë që mund të krijosh manovra, por nëse s'ke sulmues, shkon te goli. Për sa i përket David, e kam pas vetëm skuadër, një lojtar i shkëlqyer, edhe model si djalë, kam pas një vit. Dhe ka një gjë plus tireve. Ndoshta nuk është se bjen shumë kontakt me topin, po e tërheq skuadën e man topin, do të thotë që kur lën pyke man topin afrohet mes fusha, shërben shumë dhe atë që unë e shoh
do dhe pak atë kohën e vetë për shtatje, sepse... Po pra se kemi parë që shënon dhe me Kastrioli, kurse tani e ndesë ka vajtur të goli. Që Tirana do ake, Da Silva e ka këtë problem këtë Tirana, me sa shofun. Sepse Tirana nuk është se lume dy anësorë që fusin topa, lume dy anësorë që kryzohen nga mrena dhe më shumë i shërbin vetës. Kështu që ai është liritar që do në topa nga fundorja që këtë Tirana i vin pak. Kështu që prapë se prapë, unë e shoh që i shërben shumë, është një letrash që më bërë njerë zagonisht, në çdo moment, është një plus i madhë për skuadrën, dhe nga java më java i do rritet dhe do i shërbej shumë kësaj skuadrën. Arber, në fakt, si që tha edhe Ndreu, mund të bërë shumë manovra, po kur s'ke sulmuën, si që të ashtu topi në rjetë, nuk është se ka vlerë shumë. Dhe në fakt, Tirana e ka një bonus shumë të masi që është Seferi në një super forme 14 gola deri tani. Pra, vërtet, funksionojnë të gjitha repartet, por edhe Sulmi prodhon shumë. Edhe Gjigja ka bërë, por të paktën për momentin është Seferi me më shumë gola. Kam përshtypjen, për pos asaj makinerisë shumë mirë që ishte të paktën në reparti ofensiv, i shtuar dhe, ju e thabë më pak dhe Devis, që i jep goxha alternative, i jep shumë alternative. I jep atë që nuk e kishte ndoshta Tirana për të shlirua paka shumë Gjigjën dhe Seferi. Dhe ka përshtypjen që ardhja e Devis i e letëson punën e Seferi dhe Gjigjës. Kemi parë paktën dhe Gjigjës fundmi ka arrinë të shpretë 100%, po dhe Seferi kjo gjë nuk e përshëndruar gjithë vëmëndja, po themi tek Devis, që për mendimi tim është akoma në qofë se do të jepe dhe koha që të marrë dhe ndeshjet e duara, mendoj që potenciali ti është shumë herë më i madhë dhe ndima kundrejt të dyve lojtarëve anësorë, si Seferi dhe Gjigjës, do jetë shumë më. Kështu që jep mënyra, dhe përthëm për posë marrë, për jep mënyra Tiranës për të luar në gjitha format për të sulmuar në qofë se varsit e të kundështari. Por gjithë si diferencën sigurisht me 14 gola në qofë se, po themi Seferi, do të vazhdoj të ruaj ritmin që ka tani, mendoj që do të Tiranë, për posë se do të shërbej Tiranës të pak të në kompetisionet europiane, por do të ketë gjatë vështi për të mbajtu në fund të sezonit. Tani, duke që se ti mërësht, pra mund të jetë, se dojë të pjesë e pikërhish për këtë, duke që se mërësht me këtë pun. Ka shpres, ose ka... 25 vjeqë është vetëm. Ka pretendon që në fund sezonit, i ka gjitha mundësit për arritu të pak të 20 gola, në kodën e 20 gola, mëndoj që është gjithë një atraktive, duke pasë për asyush që gjithë kërkoj një sulmus, të gjithë kërkoj një njeri që ta fustopin rjetë, shu që 20 gola nuk janë pak kampionat shqiptarë. Mirë, humbi Tirana me Kastriotin dhe në fakt u habitëm disi, por mënyra se si luajte më pas me Laçin edhe me Teutën, u duk që ishte thjesht një aksident. Janë dy Tirana, faktikisht. Është ndryshe Tirana në Air Albania. Pra është ajo që thotë Muqa. Me atë impjante dhe me atë fushë dhe me ata tifoza që ka. Edhe ndryshe kur luan jashtë Tiranës. Me Kastriotin e psoj grintën e tyre, nuk ishte ajo Tiranë që duhet ishte. Psoj gjatë gjithë kohës, kupton edhe mori një humbje të merituar. Po të paktën, i vuri gishin kokës që kjo humbje mos këthejet në dramë, sepse të gjithave skuadrat do t'i ndodhe kjo dhe t'gabojnë rrugës, sepse futbolit t'il është, po puna është sa më të vogra t'jene në të gabime, ose kur bëjnë më shumë se sa një ose dy ndeshet, gjithat skuadrat ka një periud jo. Në fakt, Tirana nuk e ka kaluar akoma këtë. Jo, e kishte ka kaluar në fillim. Në fillim fare, po, fillimi është edhe kolaudim. Ta shqipë e kalon kuksi, dhe më thënë ka tre ndeshje që nuk po fiton. Edhe po mbet me rezultatet. Mi, pa, atë fazën që tu ati e kaluan se lëmas tërmase. Ideja që të gjitha skuadrat e kalojnë. Problemi është aji, zotësia është ajo loj periudet tjetë sa me shkurtur. Dhe më thënë ndeshjet që është një form jo e mire gjithë ekipit për të shkuar të rezultatit tjetë shumë e vogël. Dhe ajo bëndalimin. Momentalisht, ekipin e shofë mirë, është në rrugë në barë, po asë gjithë s'ka mbaruar. Ka derbi për para, ka neshet vështira për para, që nuk dje. Do më të si që ka 8 pikë, duhet bëjt e kurdeshme me vetën e vetë që këtë rrugën që ja ka shtruar vetë vetës, ja ka shtruar dhe tjërët, me gabimet dhe me lëndet e pikëve që kanë bërë skuadrat e tjera, që duan dalin dhe ato kampionë. Do këtë i problem, që kjo stadiumis do luet më. Po pra, derbi është leshe e fundit që luet në Air Albania. Zdoj gjemë, do luet në Elbasan. Po do luet në Elbasan. Edhe Elbasani nuk është... Nuk është kjo. Ose në Niko Dovano, në qofse hapet edhe është... Do të nduhet marri sa më te për pikët të shtije dhe pastaj... Po, ti depozitoj, dhe përën që të ketë djamë për më tutje. Të dhjuaj, do më thënë, edhe me... Do më thënë, ideja është... Mos të humbësh. Pa.
kam ndeshje që nuk e fiton dot, pse mund të kesh formë dobë sportive, mund të ketë ekipi formë të mirë, ekipi kundërshtar formë të mirë, dhe ti duhet bësh. Si ndodhi me Tirana Vllaznia, që vërtet nuk luajti fare mirë, po të paktën nuk u humbi Vllaznia gjatë gjithë rastit i pati Vllaznia, por nuk u humb. Po, do të pyes pak edhe për formacionin. Duket sikur Beiraçi ka humbur formacionin, sepse kam shtypjen se ndeshja e dytë që ulet në stol edhe niset me Najdovskin. Kjo tregon që mua nuk më intereson fare, unë dua nuk më intereson fare se kush e gatun bukën te Tirana. Rëndësishme që buka të jetë mirë në fund, do të thonë të jetë dalin vend parë. Se si luan njëri apo luan tjetri, këto janë probleme teknike që i din lojtarët me trajnerin e tyre brenda. Nuk mund t'i gjykojmë nga jashtë. Beiraçi mund të ketë pasur një problem dëmtimi, mund të ketë pasur formë jo të mirë, mund të ketë pasur gjendje shëndetësore jo të mirë. Nuk ka rëndësi kjo. Ka rëndësi që ai që luan. Pra kjo tregon që ka edhe titullar, po ke edhe këtë kokën pas dhe në stol edhe ke. Të bëj maksimumin kur është fushë lojë. Se Tirana faktikisht e ka këtë. Ju nuk është se ka të gjithë 18 që me cilësi të një lojta, por ka 13-14 veta që kur luajnë nga fillimi, por ata që futen të paktën japin grindën 100%. Fatmir, ti ke një ide për këtë pse ulet Beiraçi për shkakun edhe niset me Najdovskin, sepse është një emër që ne e kemi përmendur shumë për cilësitë edhe për formën dhe për ato që i jep mbrojtjes së Tiranës. Luajnë tre luajnë ata, kur luajnë me dy ka pasur probleme shëndetësore. Sepse në të kundërt sigurisht që Najdovski ofron përvojë aty. Po Beiraçi ka qenë lojtar i momentit, unë ishte lojtar që të rishte vëmendje tek Tirana dhe madje qarkullonin zërë që dhe ishte objekti tregut me të përfunduar sezon. Kështu që dhe do tjetë më tepër një anë shëndetësore ose gjendje jo forte mire e vetë futbolist. Ndërkohë nuk besoj se mendoje që Teuta mund të ndalte këtë tyre. Jo, edhe them të si jo për shprejë e kështu rutinore, po në këtë situatë që është kampionati ynë, tem që Tirana vetëm po e humbi vetë. Sepse nuk kërkohet më që situatë të përmirsohet më të jetë, bolt bëj këtë që bënë. Edhe kam në gjuhë edhe kam fiksu një shprehet muqës këtu e vite për parë, dhe skuadët do të bëj mirë atë që ditë bëj. Ska në vojtë mësoj. Gjëra tjera. Këto Tirana i bën mirë dhe kundërshtar. Kështu që të vazhdoj me këtë ritëm. Teuta pastaj, Teuta është një skuadër që ka dalë nga objektivat këtu dhe unë besoj se do përkushtohet vetëm te kupa, po e ka formatuar mirë skuadrën domthonë deri diku. Pra të rri aty te mesi i tabelës. Gjithsesi duhet të marrë sa pikë për sot ka nuk në 6 javë të fundit nuk besoj se do rrezikohet. Ka vetëm i barazim. Po fokusimi kryesor do të ketë kupa, por objektivi për të kap kupat e Evropës shumë vështirë. Pa dhe duhet të dhe ka umë shumë nga identiteti i vetë. Ajo ka umë, unë më ndoj që ka umë shumë në aspektin e mbrojtjes. Një skuadër që s'dit mbrojt, gjithmonë ka probleme. Pse Tirana është tu? Nuk është se ka vetëm sulmi. Po ka i mbrojtje, do më dhënë, Lua o Gjallari, Lua Mberati, janë solid, në Dosku, janë lojtarë që kanë eksperiencë. Toli është një nga lojtarë që luan përpara mbrojtje nga më të fortit në kampionat. Ai është vështirë të filtrosh te Tirana. Në çkosht e mbrojtja, sepse të bllokojnë ta këtu. Mbrojtësi djathtë i Tiranës, është lojtarë që luan vetëm për mbrojtje. Nuk është shumë lojtarë të shefti, nuk është lojtarë që luan për sulmin. Pozicional, shumë pozicional. Kujtohet skuadra e Gegës, kampion e Gegës. Ka pas dy qendër mbrojtësa shumë të mirë, ka pas dhe Ibrahimin që rrinte vetëm mbrojtje. Kujtoni. Dhe ka pas një mbrojtës shumë të ekuilibrit. Vetëm një mbrojtës më që dinte erba. Domthon, e ka krijuar ekuilibrin Tirana dhe ata aty. Është vështirë që bonus i madh është ku ke lojtar sulm dy të mirë që ti nuk e çan dot dhe me ikun nga sulm ata të kapin në të dy shpejt. Tirana është e kompetuar se skuadër. Nuk është puna që ka vrimë, ka kurse Teuta ka rregulluar diçka në sulm dhe un po them që lojtarët e sulmit i ka shumë të mirë, duke marr vilën e vogël, Heba është një nga Hebaj që ka ardhur shumë i mirë. Hyka. Lojtarët kurse duke sigur kanë humbur diçka nga solidariteti. Ka humbur shumë, se ka qenë duke sigur ka qenë sikur më mirë. Lojtari që në mbrojtësi i Teutës është bën shumë gafa ai lojtari kroatë që është ai.
lojtarë që kanë nga Partizani, mbrojtësi djathtë, Vlenjati, Sarova, Idriza. Ka shumë mangësi në aspektin mbrojtës, nuk është lehtë, nuk është agresiv. Teuta nxirrte lojën me një gol. Ama nuk pësonte gol, nuk pësonte po. Pikërisht pra, mos e harrojmë që është larguar Dan Rapi dhe Hoxha që kanë qenë shumë duke sikur ka rënje atë zonë. Qendrat e mbrojtjes më të mira të kampionatit. Vetëm ardhin e Bitrit ka stabilizuar mbrojtje. Ta pyes pak edhe Ndreu për Teutën. E prisim një kampionat të tillë pas shpalljes kampion të Teutës? E prisim, më thon drejtën, sepse pse? Ka ndryshuar shumë lojtarë. Nga ato të vjetshmit, unë e maj me Teutën 2 vite funit, ishte skuadër shumë agresive. Meritën për këtë ka Edi Martini që ja kam thënë dhe nësy që ka bëjë punë shkëlqyeshme. E vetëm këto 2 vite funit, sinqerisht, ekipi Teutës ishte një skuadër agresive, një skuadër në ekuilibër, një skuadër që ka bërë shumë mirë, ka mori kupën, ndori kampion, dhe kurse si vjetë, largohet shumë lojtarë. Një skuadër që i largohet më shumë se 50% e lojtarëve, ajo do në kohën e vetë. Dhe isha i bindur që Teuta nuk do kishte atë marshin e duhur për të qenë rivalet, pak në për dalë kampion. Po prapë, se prapë nuk është jashtë objektivave, e shof skuadrë që te kupa mundet kapi Europën dhe shof me të thëndrë jap pak prioritet për mendimin tim dhe në kampionat e skuadrë... Mund fitoj kupën? E shof. Me Laçi, me Vllaznin dhe me Partizani në loj? Po, nështë këto tjera që i përmendët ju e kanë dhe një shansë nga kampionati, kurse Teuta është e fokusuar 100% dhe kërje e fokusuar 100% me një drejtim... Objektiv nështë, jep më shumë. Mirë, për para se të kalëm tek Moviola... Oke, atëre, në këtë takim, gjyqtar kryesor i takimit ka qenë Ciapi, ndihmuar nga Hamiti në dhomën e teknologjisë, ose në VAR. Kemi pasur dy momente në Mosgaboj, një pretendim për 11 metrës nga ana e Tiranës. Po. Ka qenë Seferi që ka patur një kontakt me njërin prej mbrojtësve të Teutës. E shohim në këto momente. Kemi kontakt, por nuk mendoj që kemi të bëjmë 11 metrës. Është një kontakt shumë i letë, nuk e pengon Seferin që të vazhdoj kontrolën e topit që a i ka dhe të më pas të gjuaj. Është simulim, me thonë tamam është simulim. Nuk është penalti. Me thëjë kupë në gjunë, nuk e di. A i kontakt nuk e lëvjës. Ka preki qikë, po a i është rëzumë. Po ta shikosht të rëzumë, po ta marim teknikisht. A i kontakt nuk e ka lëvizur, ose nuk e ka penguar Seferin që të vjetë për sërinë në kontrolën e topit dhe më pas të godasi. Po është një me preke. Së kom lujtë futbol, po ka qëllu me vra gjunin vetë. A i është këthyrë, o Fatmir. A i është një shfërkim. A i ka ecur, është këthyrë dhe pas ta është rëzuar. Kur ka pa që topi ka i në kontroli, është rëzu. Po është rëzu me i kovë nese dhe jo simulim shu 100%. Po është rëzu. Nuk mund t'japi të simulim se ka kontakt. Në momentet se ka kontakt. Ndreu, ti si thua. Sa ka të adricetin se feri, zbje që kovën to. Albitrit në këtë ras do ishte pak më i rrët për mendimin ti. Kartoni e verë për simulim. Kartoni i verë për simulim. Jo, simulim nuk është. Që në moment që ka prejka. Jo, ati pse, sepse aji nuk ra momentin e parë. Tentoj, më se radhëm, është, nuk e shumë. Dhe më dhe për mua, nuk është penalti, nuk është asë karton. Kjo është vazhdim loje, si shka përpruar arbitri, ka pasur një qek edhe nga... Po ti shte vazhdim loje, së du të bitën togaj. Kontakt me ka pasur, e i mund të... Ka pasur vetëm një qek nga sistemi VAR, por vari nuk ndryrë në këtë moment, sepse intensitetin e kontaktit dhe matë arbitri fushën, su që... Fatmir, ne që jemi më shumë të medias, duhet rimurët, kur ka unë gjitha që ka nduat të futbol, nuk është. është ajo që unë komentova në fërë. Ky kontakt nuk e pengon se më feri që të vjetë. Dhe gjithë respekt që ka më shlejtar shkërë. Vajzdoj me rasin tjetër, Klajde? Kemi një pretendim për 11 metrës, në këtë moment, duke qartë, këtu mund kemi të bëjmë simulim, por lojtari nuk kërkon 11 metrës, thjesht rëzohet dhe Ciapi bën mirë që akordori vënje fundore. Bëhet fjarë për lojtarin të kë shtylla e parë. Pa. Që rëzohet pa kontakt, nuk kemi të bëjmë 11 metrës. Por as simulim nuk është. As simulim nuk është. Mirë, kalojmë në Air Albania në fitoren e Partizanit ndaj Kuksit, Muqa. Ashtu si shfilojnë deshja... Të me dhe ndoshta nuk mendoj që mund të kishte atë përfundim. E vërtetës nuk mendoj, po mund të them për Partizanin që është një kotë mirë, dhe më thëmë. është një kotë që ekipi duket shprejt më lirëshëm,
ka më shumë bashkëveprimi midis lojtarëve, skuadra sulmon me grup më të madh sportistësh, domthonë lojtarësh. Ka optimizëm brenda, skuadra është në ditë mirë. Dhe këtë Partizani e tregon dhe lojë, domthonë. Dhe natyrisht që Kuksi vazhdon me të lojën e saj, domthonë është shumë apatike në aspektin sulmues, nuk ka lojtarë sulmues ka në nivel, kam thënë, përveç edhe Basha që është nuk është sulmues, është një gjysë sulmues. Po. Dhe kurse lojtarët e tjerë janë në nivel. Gjithë loja që krijohet, nga skuadra që organizohet për të shkuar në 30. Edhe shkurtaj nga Stoli për të shkuar në 30 metrat e fundit ka i qëllim. Që ku shkon atje, pastaj duan cilësi, duan lojtarë që bëjnë vitalizime, janë agresiv, dinë bëjnë golin, dinë ta kërkojnë topin. Aty i mungon Kuksit. Kurse Partizani me ardhin e Skuka 1, Junior 2, edhe Er Mala i lu futet, janë lojtarë të shpejt, lojtarë që të hapin probleme. Edhe Cara. Edhe Cara janë lojtarë sulmues të mirë. Plus kanë gjetë një bashkëveprim midis njëri tjetrit, dhe mendoj që është në kohë të mirë. Prandaj edhe ndeshja derbi Partizani Tirana, unë jam shumë i dyzuar. I bindur që do bëhet i lojë bukur. Do bëhet i lojë bukur sepse janë të dy në gjendje të mirë. Në form. Po për këtë duam, ne që të pak të derbi mos jetë shumë llogari, po të ketë edhe spektakël dhe gola. Nuk ka të bëj me pozicionin derbi, asnjëherë me ku është njëra, ku është tjetra. Po unë shikoj që dy skuadra, domthonë edhe Partizani ka është në një moment mirë, edhe do jem kurioz të shikoj si do përplasen. Kurse Skuka mendoj që i ka dhënë shumë cilësi klubit, ekipit, sepse është një lojtar shumë i lëvizshëm edhe shumë i vëmendshëm për të përfituar nga dhe është gjithmonë prezant te 16-ja. Po ta shikosh gjithë veprimet e marrjes së penaltive. Mori penaltin edhe këtë rënd, dhe kur ka topin, ka një skato, ka një shpejtësi me topin shumë të mirë. Nuk pëlqen ai herë që simulon, domethënë duhet ta heqë këtë vesë, sepse ai është një sulmues që ka cilësi, e kjo është si këshill domethënë, po mandi gjë. Duhet të heqë simulimin, duhet të jetë lojtar që të jetë. Po mu pëlqen se është gjithmonë i vëmendshëm. Dhe një sulmues që do të shënoj gjithmonë i tillë është në 16-çe. Sepse kur ekipi luan larg, ai prapë duhet gjej pozicione, duhet ditë gjej pozicionin që në momentin që ekipi afrohet, ai të jetë afër portës. Çka ka pas Partizani? Ka pas një sulmues që rrinte larg portës, Junior për shkak që ose ka qenë një tjetër që unë... Nëse, nuk ka qenë sulmues, nuk është sulmues adaptuar. Unë po them, si ka qenë? Ka qenë që a i lunë të... Ska pasur asë jenë një sulmues tipik. Kurse, Skuka është lojtar që lunë aty, ditë pozicionuar, sa është e gjërë 16-ja, lunë aty brënda. Dhe është lojtar që sulmuesi kryesor aty du të luaj, të ato pozicione. Sepse inteligenca i sulmuesit mirë është ditë gjej pozicionin, ditë vendoset, kur në funksion të topit dhe në funksion të ati që ka topit dhe në funksion të kundështarit. Ajo është, do më thënë, si tu ashtë inteligenca dhe ajo nuatja që themi ne. Jo, lojtari mendon, vetëm kur vjen topi aty që të dalën, lojtari vendoset që për para ditë ku të vendoset, që kur vit topi, për shumë, kur një lojtar shkon në kratë djatë me kërsu, sulmuesi ai që shënon gola, nuk shkon t'i afrohet atij lojtarit, shkon në krahët kundër, që ta ketë edhe portën, edhe atë që krosson, ti shofi dhe portën edhe lojtarin që krosson. Ka shumë sulmues që kur merr mbrojtësi djathtë topin, shkon afrohet atij të mbrojtësit djathtë e del nga porta jashtë. S'ka kur bëj gol në erë. Prandaj duhet të them që janë lojtarë veçantë ata që janë të lindur për të shënuar gola. Edhe në një moshë të re, pra një vlerë e shtuar për Partizanin. Po shikojmë falë, se po dalë lartë, po shikojmë brojën, për shumë. Po. Zonë, ishe shënon. Lojtar i lindur e i për të shënuar. Mirë. Dreu e pende ishe, besoj? I bëri në realizë gjatë për sërqimi, po... Flasë me pasion kërë e kërë, të sulmuesi që më pëlqenë, sepse sulmuesi të vinë rralë, ma more me të vinë që më pëlqenë, që dhëmë t'japim... Dhe që të themë që është një skuadë më pëlqenë shumë se lunë shpet. Ata skuadë që lunë shpet, kryenë befasi dhe shkojnë shumë shpet ke porta kundështarit. Dhe këto 4-5 javë të fundit të normal, të rezultate që ka marë, i meriton, sepse për lunë shumë mirë. Dhe ajo që je për të avantajin kësaj skuadre, unë në shofë me Skukën, se në është për në thashë ma mori mendimin. Unë nuk e kuptoj se si mundet të lëqohë dhe e lojtarë. Unë vjetë e kam kërku
me domosdoshmëri ta kishte në skuadër, por për arsye kartoni që e kishte vlerën më të lartë se më çim dot. Sepse është një është një lojtar shumë kërkohet e Kastrioti domethënë. Ndjek patjetër. E ndjek me shumë kujdes sepse e kam shumë qejf atë lojtar, është një lojtar që është i zgjuar, i fort, që këto element që po them unë është vështirë, i shpejt, që një lojtar të ketë gjitha. Dhe ajo që sulmin e Partizanit po e kolorizon me sukses është pikërisht Skuka. Dhe kam atë mendimin tim që ky lojtar me aftësi që ka, nëse do vazhdoj me këto ritme, maksimumi 6 muaj dhe do shitet. Kështu që them për ta mbyllur me Partizanin, skuadra e luan shumë mirë, krijon manovra të shpejta, luan me krah, me vertikalizime dhe është një skuadër që po funksionon në grup. Është shumë e rëndësishme për një skuadër që të funksionojë në grup. Po. Dhe kam mendimin që do ecim mirë shumë. Po Kukse? Për Kuksin do të thosha që është në rënje të lirë këtë ndeshje. Është një skuadër, me të thënë vetëm ka çudit sepse në pjesën e parë të kampionatit e kisha qejf si skuadër edhe kjo është ishte skuadër që komentuar shumë për futboll të bukur që funksionon si skuadër. Me qakullin të dendur topit, me lojtarë që lojnë jo shumë me emra, po që në të gjitha manovrat qoftë përpara qoftë në sulm ishte skuadra në ekuilibër. Dhe nuk arrita kuptoj si ka mundësi një skuadër që të rrshjasi aq shumë dhe me këtë skuadër që marrin shumë gola kur pretendojnë që të dalin kampion apo të hyjnë në zonat e Evropës, kur merr katër pesë gola shumë e dhimbshme. Dhe dal përsëri te Tirana, do të thoshe që skuadrat rivali kanë poshtë me gola, që tregon që është shumë lart me këto. Edhe Kuksin e shoh duke marrë shumë gola. Reparti më dobët e shoh mbrojtjen që është një mbrojtje nuk arrita mendoj se kanë idenë se si mund të dublojnë unitetin, si mund të rështohen. Është një skuadër që në çdo moment merr topa mas shpine. Është një skuadër që përfundimisht në fazën e mbrojtjes duke futur gjithë skuadrën. Nuk funksionon. Edhe tani, i fal, po se te ty do vjen. Po. Domthon Kuksi e kam thënë edhe herë. Kuksi sa herë që humb topin, shikon vetëm dy çendërbek aty, dy mbrojtës nuk i shef. Ata janë përpara, kanë ngel atje. Të krave. Krave, sepse ai fut shpesh në sul. Por s'është ekuilibër këtu. Dhe lojtarin që ka përpara mbrojtjes, e ka lojtar 35 vjeç, nuk i mbyll dot zonën. Ai është në organizimin e lojës, është i aft. Por ty aksionet është nuk mundet ta bëj. Nuk mundet, domethënë Kuksi prandaj nuk ka ekuilibër. Sa që humb topin, e ban. Kur humb topin, çdo ekip i shpejt e kap dhe krijon hapësirat, më fut qeri aty, më fut. Tani, me që u folën shumë fjalë të mira për Skukën, edhe me që ti e paske edhe qef, Shkëmbi, që e ka patur në skuadër, në dalje televizive, ka thënë që mos nxitohemi se tre ndeshje e kemi parë dhe nuk është se... Po elementu ka mendimin e vetë, onë Shkëmbi o respektoj për mendimin e vetë. E ka pas aty, varet me qasyri e shefi lojtarë. Ne kemi qënë gjithë tre njërë. Kemi pas në jene e fiksim për ne lojtarë që zbotë edhe ka përjashtime, kuptan. Por, për të thënë të Dinamo, do mëhon, që unë kam folë që në fidhim, nuk e pa, duke qënë Skukat e Dinamo, nuk kam vlerësuar, do. Dhe kam thënë që ky lojtar nuk lunë pozicion e vetë. Ta. Lunë dhe gjithmonë majtës ose djathës dhe u futë gjithmonë pjesën e dytë. Asë njerë nuk ka lytë që në sulmus. Por, ka tre njeri ato mendime mund të ketë. Tani që për shënonë, do mëhon të pak thëmë... Nuk është një që digjët ka bojë të tani. Dinamo më në fund ka shënuar golin e 13 në kampionat sot. Kush? Me Vllaznin. Dinamo edhe ja ka shënuar një mbrojtës. Po. Sofranak. Dijete. Jo, nuk është problemi. E kam fjalën që... Problemi kur gjeni një sulmues që ka cilësi të mira, edhe vetë klubi, domethënë gjithë, sepse kush është ku punohet me një person në një klub. Nuk e pa ne po themun që ta çosh kundërshtarit të forcojë Partizanin të psohet në bajë. Duhet kesh, duhet prandaj themi ne që në klub duhet të ketë profesionalizëm, duhet të ketë nuk është vetëm trajneri që vendos për çdo gjë. Klubi ka figura, ka njerëz, ka drejtor sportiv, ka staf. Ulen dhe diskutojnë për një lojtar kur duan ta, pse sa thot lojtari, se ai një lojtar që nuk luan dhe shef që ka cilësi, ai të vjen dhe kur është puna markatos, i bie deri sot, mos po luaj diçka. Am leni edhe ato lekë mos ia xhoni kot, edhe ka njerëz, ka klube që s'kan personal, thotë, shoqëruj që na erdhi këtu, ta heqim. Por ke marrë lojtar që mund t'i kesh dhënë dy fishin e lekëve të ati, ati
Reginaldo apo Denilson, dhe janë lojtarë që nuk kanë asgjë fizike. S'ka asgjë, ai Reginald bie rrezo duke vrapu. Bëhen për vitin tjetër. Ai rrezo duke vrapu. Vitin tjetër çështja është në kategori superiore apo në kategori të parë. Nuk akuzoj një person, po them që një klub duhet të jetë profesional, duhet të punojë, është punë aty. Aty nuk është e kam shokun këtë, e kam shok atë. Aty ka punë. Presidenti është i thretë ata ulën, punojnë gjithë. Nëse po flasim për Dinamon, Dinamon e kemi më vonë. Nuk vendos një njerëz aty për gjithë. Ai po mund mos e fusi. Ato më thonë, aman, po të ketë njëri në klub të thotë, jo, ky ka se cilë, ti do të futësh tjetra një, do të futën, rezultati, aman, rezultatet ishin që nuk e mështesin tre një. Pa. Mirë. Arber. E prizë e ka ishte bush me fitoren e Partizanin ndaj Kukësit? Ka ishte madhe jo, po kam shtypjen që e prekëm dhe pak më para. Kukësi ka gjëra shumë të mira në organizim, në kuptimin e saj, në ndërtimin e lojës, po ka një mungesë theksuar ekuilibri që unë dëgjova edhe pak më para, mos gaboj para një jave, diçka që trajneri thoshte që ne jemi mbas Leicesterit për rikuperim topash apo për ndërhyrje, mos gaboj. Po. Edhe ishte vërtet që ishte e thën kjo pas ndeshjes, pas një ndeshje famulça. Si në statistika, po referuar thoshte referuar thoshte ne bëjmë presion në presion, po referuar në White Scout thoshte ne jemi skuadra se cilat kemi këto lloj statistika. Por me thënë drejtën, kam përshtypjen që përsëritet e njëjta gjë ajo që ndodhi me Tiranën, një ekip që un po ta shikosh ndeshjen, mundohet të ndërtoj dhe ka durimin të ndërtoj, problemi është që kur e humbet atë topin, pastaj nuk merret vesh, nuk din më sa kush e ka detyrën për të mbuluar pastaj prap. Ça është ekuilibri? Njerëzit dëgjojnë gjithë ekuilibrin. Ekuilibri është që ti në momentin që ke topin, në momentin që e humb topin, ti je i siguruar mbrapa. Po, i përgatitur. Ti mos krijosh hapësirë, mos fut treni komplet. Ideja është që në momentin që humbet te Kuksi nuk ka asnjë opsion të dytë, le themi plan B, se si do, kam shtypjen do merret kjo gjë. Kjo ndodhi me Tiranën, që duke ja shiqare fare kur hera herë sulmuset ishin pothuajse tek e tek, dy sulmues kundra dy mbrojtësave dhe Seferi me Xhixhin realizonin gola, po themi shumë të thjesht për ta. Edhe lëvizjet forta në formacion. Lojtarë që kanë luajtur shumë mirë, ne kemi ndjek, Idhen Stol, njëherë Lehet Musta, njëherë Indreca, Ndrokte, këto lëvizje nuk i bëjnë. Njëherë Musta vjetë sërmues. Këto lëvizje të forta. Kupto, lojtarin e mirë do të durosh pak, sepse po e hodhe 2-3 në stole të këtë zirë nga loja. Kështu që këto lëvizje e kanë dhe këta ndikimin e vetë. Këtë ratë për shumë ishte Fejxhau, që kishte ndeshje që nuk luante. Pak para disa neshe, a ishte dërëtarat më të mirë. Kjo të regon që nuk menagjon mirë. Edhe vendosja e lojtarit bulgar, si e ka i në krah, që e mori dhe e vendosi direkt, që Grigorovi, që Partizani na tregoi që ka shumë mangësi si lojtar në krahun, prandaj edhe Partizani i ka hap shumë probleme. Me lojtarin, me kosovarin që vendosa, është lojtar më shumë mbrojtës, më i mirë. Dhe prandaj thash që ti kur sulmon me dy lojtarë, edhe Grigorovin, edhe Ndrecën, i ke sa merr topin, ata i ke të hapur si sulmues krahu, ti do më ndosh që me sfushor që ke, me tajipat të dy që ke, në kratë, ata do e puni bërë. Edhe ata ikin për para, dhe këta për para, në futbol. Duhet logaritë dhe kjo e gërë, që trajneri është, në zërënës, po themi, Ruqeskut, është mbështet tërkohë në futbolin ofensiv, problemi është që nuk ka qenë asnjë në vetën e parë, si që është tani, është një bas që e ka vendosur ai me klubin dhe të jesh në vetën e parë dhe të jesh në vetën e dytë është komplet gjë tjetër. Kështu që është edhe një bas, po themi për të, prandaj ka marr Kuksin për të, le themi për treguar veten. Por deri në moment shkoi mirë, sigurisht që nuk është mirë që të kesh këtë lloj oscilacioni, por me sa duket i mungon kjo pjesa. Edhe Kuksi me këtë lloj lojtar që ka, domthonë duke fut dy ansorët, duke fut në sul, një zgjidhje ka, ose dy mes fushorët i kesh që të ekuilibrojnë, ose duhet të lush me tre, që të pasën të kesh tre mbrojtëse gjithmonë aty. Prandaj po themon, dhe Kuksi ka probleme me ekuilibër. Fatmirin, si e peti këtë ndeshje në Air Albania? Duket si fitore e bushme, po nuk nisi kështu. Për posë të tyre pjesëve teknike, Kuksi ka dhe i problem shumë anën psikologike.
skuadra thyhet. Ose deri në atë moment. Me 1-2 gola dhe pastaj. Deri në atë moment po e vinte vështirësi Partizan, themi drejt. Momenti i penaltis të u gjithçka. Pavarësisht se nuk mund për ligj qëndrimin dhe deklarimin e trajnerit që do të shohim me Klajdin ato pastaj ka pasur të drejtë apo jo. Arbitrit. Po pjesa tjetër pastaj ka të bëj me këtë gjë që skuadra sikur erdhi dhe kishte momente të mira. Kishte momente që edhe arrinte rezultatin. Dhe çka ishte e rëndësishme ishte që prodhonte lojë, edhe zakonisht kur prodhon lojë, si të thosh, rezultati duhet vinë logjikisht. Detyrimisht, po. Por në një moment, është një moment jo që ndoshta duhet pa edhe duhet të ridimensionuar edhe tër puna me Duhet bërë një analizë në këto momente. Se ka dhe një gjë, detaj është, po mund duhet që edhe mund të ndikoj. Shof edhe Longun edhe Bërdarin. Komunikojnë anglisht. Sidomos për Longun ky është problem. Po. Në gjykimin tim. Vërtet futbolli është një gjuhë ndërkombëtare. Dhe për të drejtuar një skuadër, mjafton edhe një fjalor i ngushtë i gjuhës dhe ti të drejtosh skuadrën në flas në anglisht. Po. Kur vjen puna që s'ke për të komuniku me lojtarët, po do komunikosh me mediat, do komunikosh me publikun, nuk arrin dot ta thuash mendimin tënd, bën dhe çorape, siç ka ndodh jo pak me deklaratat që po, e vërtet. Duhet kaloj një javë që të marrin vesh se çka ka dashur të thotë. Se çfarë ka dashur të thotë? Kjo mund të duket anësore, por them përgjithsisht janë mund të jetë një ngërç ose një minus. Mungesë përshtatje me terrenin e futbollit shqiptar. Është Profesor Çimi ka na dy vjet që e thot, Kuksi është skuadër shumë e lehtë, shumë e lehtë, shumë. Duket se u ka humbur shumë nga identiteti i saj. Mos gaboj, ka 10 apo 12 sa kanë në Super League. Tërkohë. Jo, ai shumë, jo. Ja. Po 10 ndoshta ka, tërkohë që është në nivele të mira dhe na ka mësuar me një identitet, një skuadër ku lim qëndron fort, shumë luan agresiv etj. Tani nuk, në fakti që luan dhe jashtë shtëpisë vet, na e ka humbur, e ka zbëllë komplet atë luan Kuksi, nuk e duket si një gjë që gjatë rrugës nuk e di se çfarë do të dalë. Nuk kafshon. Nuk ka. Luan bën lojë. Nuk ka dhëmb, ka dhëmb qumshtë. Do të kafshë sipas. Muça, shkojmë edhe këthe nga Dabulla. Se folëm shumë për Kuksin, po të flasim pak edhe për Partizanin. Të paktën duket sikur ato çështjen e finalizimit që u diskutua shumë në ndeshje me Dinamon, sikur e zgjidhen edhe të gjithë, jo një e dy. Po sigurisht që kanë e thashë përpara në fjalën time kur e mora, thashë e shoh Partizanin në një formë shumë të mirë momentalisht. Thashë kjo mund të jetë edhe një çlirim i tyre. Do të thonë, ky staf i ri që kanë marrë, se duket ka ditur që lojtarët t'i vendosin mbase në vendet e tyre natyrale për të luajtur. Po. Edhe ti japi edhe besim. Se dhe ajo ka rëndësi. Do të thonë, më dukesh se ajo Partizani përpara Mehmetit ishte ngërç, ishte i stresuar, ishte kurse tash është shumë herë më i lirshëm. Po, dëgjoj, ka patur edhe disa ardhje shumë të mira në merkaton e dimrit. Kallaku, Skuka, Bitri, Hadroi, më thënë që janë pjesë e formacionit. Ai mori ky që erdhi apo jo? Po. Ai mori ky trajner i ri. Ai mori ky trajnerët. Po. Domethënë bie ja ato tjerë që ka marrë ai tjetër përpara, sigurisht kanë funksionuar mirë apo jo. Pse dhe ajo se ju përmendë Skukun përpara. Ky ishin lojtarët. Duhet se dhe ajo ka zotësi, nuk është jo çdo kush ditë gjithë lojtarë. Jo, pa tjetër që po. Nuk do thotë që mund t'jesh i trajneri mirë, po nuk e për zgjedhës që i mirë lojtarës. Mund t'i trajnosh mirë, po nuk lezon mirë situatat në ndeshje. Si pedagogia. Do më thëmë, prandaj trajnerët në botë janë, nuk është një, po janë tre, janë grupë, vinë grupët, a njëri është për mbrojtjen, njëri është për sulmin, do të thënë njëri është për të zgjedhur lojtarët, ka staf funksionon i tërë, do të thënë që funksionon në momentalisht shoh Partizanin në një formë të mirë, thash edhe për mua që jam tifoz i Tiranës, nuk vjen në moment që nuk do doja që të ishte, sepse Partizani do jetë pak më i lirshëm se Tirana. Vërtet Tirana ka atë marshin që është në vend parë dhe ka diferencë të madhe pikësh, por Partizani nuk ka. Pra nuk rrezikon kampionatin, nuk rrezikon, po Partizani nuk ka asgjë për të humbur, prandaj duan më lirshëm. Sepse më keq se ka shkuar është, tash nuk ka ku të shkojë. Nuk ka asgjë për të humbur. Nuk ka asgjë për të humbur. Derbi nuk ka asgjë për të humbur. Nuk ka asgjë për të humbur në tash në klasifikimin e përgjithshëm. Në klasifikim jo. Derbi jep, derbi mund t'i japi Kupën e Evropës Partizanit. Derbi mund t'i japi. Çfarë derbi pret?
Gjithsesi është në proces Partizani, duke pas parasysh edhe këtë. Mund të jep Kupën e Evropës derbi. Po e fitoi derbin, mund të them Partizani. Ja jep me pik apo psikologjikisht? Jep me pik. Gjithë drejtimet, ma mend kur ka fituar derbin. Po prapë shumë lart Partizani, 33 pika. Ka fituar Tirana, ka dal kampion. Ka qenë 10 pikë mbrapa, fitoi derbin, doli kampion Tirana. Po sa është kuçi? Bëri 9 fitore. Është krijohet frym, krijohet besim, krijohet tip shumë ai derbi ose mund të jetë edhe kthesa e madhe. Afër. Afër janë me njëra tjetrën. Mos ia thyre zartit se. Jo, jo, i jep shumë Partizani. Kjo do pikë afër janë ato. Mirë, shohim pak edhe rezultatet e javës që harruam të japim në fillim. Kemi pasur këto sfida, këto rezultate. Teuta Tirana 0-2, Partizani Kuksi 5-0, Kastrioti Skënderbeu 1-0, Laçi Egnatia 0-0 dhe Vllaznia Dinamo 2-0. Renditja pas javës, më fal 2-1. Pas javës 23 është kjo. Tirana kreson me 52 pike, ndjekur nga Laçi me 44, Kuksi 38 së bashku me Vllaznin, Partizani 33, Teuta 25, Egnatia 23, Kastrioti 21, Dinamo 20 dhe Skënderbeu mbyll tabelën e klasifikimit me 17 pikë. 5 pikë larg është, po themi, nga Vllaznia edhe nga Kuksi, Partizani. Se janë asgjë se janë 14, 14, 13, edhe 13. Dhe një fitore në derbi, për shkakun, ti jep shumë bonus për më mbrapa. E kemi shëmbullin, po, e kemi shëmbullin. Këtë thash. Larg qoftë. Larg qoftë. Nuk është, unë po them që si derbi, objektivat dy skuadra Tirana është mos humbi, nuk diskutohet, derbi duhet ta fitoj, kurse Partizani ti jep shumë bonus të lartë, domthonë fitoria. Po mirë, se Rezarti thotë që ka më shumë presion në Tirana, kurse Partizani... Ore, Tirana... Rezikon titullin fundit. Rezikon titullin nëse humb derbin? Po se ka neqet vështira në vazhdimësi, tashti. Aha, okej. Nuk është vetëm Partizani. Një fitore, një humbje e le aty ku është, një fitore i jep shumë... Po. Dhe Andreu, po për ju, çfarë derbi prisni të shtunën? Po, derbi... Tirana Partizani me thëndë është një ndeshje e bukur, sepse do jetë e bukur, sepse janë të dy skuadrat janë po zhvillojnë lojrat mira. Po. Kjo të jepet e besimin që do jetë ndeshje e bukur. Dhe si që tha dhe profesor Çimi që përmendimi i Partizani nëse fiton hyn direkt automatikisht shumë afër kupave. Kështu që po dhe Tirana kam mendimin që ajo do është në ajo në atë lirinë e lojrave do të ka atë nga ana psikologjike është shumë mirë që është shumë e rëndësishme në futboll dhe por presioni edhe unë bashkohem me Dabullin që presioni është e Tiranës sepse një hap fals asnjëherë nuk mendohet që kampionati mbaron këtu. Ka edhe 13 ditë siç e tha dhe ju dhe gjithçka është hapur. Janë edhe 39 pikë në lojë. Absolutisht. Fillojnë turbullojnë ujët, kanë ishin me pasdinë. Laçi më se një humbje tip dhe goditje. Laçi ka atlet këtë javë. Nëse do themi për Laçin që Laçi ka me Kastriotin. Ka me Krujën. Vetëm me Letuk është. Lu Kastrioti. Jo, të gjitha ndeshjet të fortë. Luajn edhe skuadrat që kanë. Tani kanë përshtypje nuk ka ndeshje. Egnatia është bër problematike, Kastrioti është bër problematik. Më vështirë është të luash me ato që janë poshtë. Po, se sa me ata që janë. Më vështirë është ndeshje me ekipet që janë poshtë, sepse japin maksimumin e vet. Po. Mirë, Klajdi, shkojmë edhe shohim edhe pretendimet e Longos. Deklarata shumë të forta, por për rezultatin 5-0, do më ndonë. Kjo është vlerëson. Ne mund të merrem rezultatin, ne merrem me gjykim. Po jo, merrem sepse për arbitrat nuk del asnjëri që t'i mbroj, prandaj. Kështu që mbroj prapë 15-0, s'ke pa fakte, me fakte Klajdi. Me fakte, Bastari në fushë dhe Lata në dhomën e teknologjisë. Po. Ka pas disa momente për Movioli, do të thotë ti ndiqnim një nga një. Ka qenë Kuksi që ka pretenduar fillimisht në minutën e tretë për 11 metrësh, por nuk kemi të bëjmë me 11 metrësh. Ju lutem regjia na e jepni edhe në leduollët që kemi. Ku 11 metrë? Tu ku është fut shumë me shpinë ai lojtari? Pretendojt për prekje topit me dorë të Markut, por edhe në qëse do ketë prekje topit me dorë, pozicioni dorë, Markut të këton ta eqit dorën dhe nuk kemi të bëjmë 11 metrës. E qartë, kjo nuk besoj se ka diskutime, vazhda? Momenti i diskutushëm tjetër është 11 metrës i akorduar në favor të Partizanit, këtu arbitri nuk ka vëshëlluar për 11 metrësh. E ka dhënë ansori, po. Ka pas një komunikim me asistentit. Po, ka pas një komunikim me asistentit. Kjo është si ajo prekja e Kupës e Tiranës. Dhe më pas është akorduar 11 metrësh. E shojmë arbitri që kthehet dhe më pas komunikimit me asistentit. Sa ka qenë këtu rezultat? 0-0. 0-0. 0-0.
është përshëlluar për 11 metrash, nuk është dhënë karton, sepse nuk kemi të bëjmë me karton. Më pas arbitri është thirrur nga sistemi i VAR për të ripar dhe njerë momentin. Në mënyrë të gabuar i thirrur nga sistemi i VAR, për arsye se këtu e vlerëson vetëm arbitri i fushës. I fushës intensitetin e treqes te krau. Ai është, jo, s'është. Ai nuk dha gjë fare. Jo, jo, po s'është ashtu. Po nuk tha gjë është në këtë moment duhet të vendosë vendimi i. Ta gjë pak ndreu. Po. Jo, absolutisht jo. Ky rast faktikisht është i diskutueshëm, thonë se e thon shpesh arbitrat që masën e shtrëngimit dorës, nëse shohin dot. Po dhe vari është shumë i rëndësishëm këtu. Besoj që për ty është apo nuk është? Më shumë nuk është, më shumë nuk është. Kjo është lutem. Turp tipe tipe. Ai ka vazhduar ka element, ka element, po atë masë për ta marrë. Ai shikoj se ka marrë nga dora. Arbitrit s'ka dhënë gjë. Dhe ai shikoj, ai ka rënë në momentin që është prekte dora, domthonë ka rënë me le. Ai ka koordinuar shumë, por arbitri duhet vazhdonte me atë që e dha. Vazhdo lojën, unë nuk e dha, edhe kur e thirrën do të thotë që unë kam pas shumë mirë. Arbitri ka vazhduar lojën. Po nuk e. Ky është arbitri. Unë kam pas shumë mirë. E ka dhënë ansori. Ka dhënë asistenti arbitrit. Ne japim kush dojmë arbitrin. Dhe ka akorduar, më pas ka shkuar tek VAR për ta parë. Vendimin e merr kryesor. Arbitri që unë nuk e le të më jap sa dushti atë. Ja ta gjet pak dhe Fatmirin se më mori leje. Apo jo, Gladi kam drejt, po do të arbitri thotë jo, ne marrote apo. Patjetër. Vetëm për të korrigjuar atë që tha. Atëre, ja të them pse ka ndryrë gabim sistemi i VAR. Arbitri nuk e ka parë. Asistenti ka akorduar 11 metra, domethënë ka komunikuar për 1 minutë. Kush ta asistenti ka thënë? Ka drejt lëndë ose është sekretari mos e ndërprisni. Më ka elemente jos. Atëre. Arbitri ka vazhduar lojën. Arbitri ka vazhduar lojën sepse nuk ka dhënë vendimin e tij. Ka besuar asistentin i cili ka pasur ndoshta pamjet më të mirë dhe e ka ndihmuar për të dhënë 11 metrashin. Thirrja nga sistemi i VAR ka bërë që arbitri të shikoj treqen tek krau i skukës. Dhe kjo e ka bërë atë që të mbaj vendimi për 11 metrash. Pra, në këtë moment fotografia e ka gënjur arbitrin që e ka thirrur sistemi i VAR, sepse intensitetin e mat arbitri aty. Arbitri fushës e ka arbitri nuk ka parë. Arbitri fushës e ka asistenti pra. Jo, më jo. E ka parë arbitri fushës e ka feeling ka treqe aty apo jo. Ne në ekran nuk e dim se sa është treqja. Si puna e saj goditjes aty. Po, sepse aty një moment sulmuzi një treqje do dhe rrezohet. Tani që ti vëm pikën. Ja, ja, ja. Ti vëm pikën ne. Sulmuzi kërkuar që të ruan i standartet. Ishte penalti apo jo? Megjithatë. Shikoj, e jepshe? Ti e jepshe? Mos thuaj kalë, ishte pikë që në arbitër, e jepja apo s'e? Duket se, jo, nuk do të vëshëllë. Sepse po nuk është penalti. Nuk do të vëshëllë. Megjithatë duhet të mbetet. Në gjuhën e arbitrimit duhet të mbetet vendimi i arbitrit që ka vëshëlluar për 11 metra. Edhe autoritet ai thotë. Edhe gabim. Është varianti i Arecit ky 50 me 50? Të lutem, edhe një herë. Për ju, është penalti apo jo? Për mua Klajdi arbitër nuk është penalti. Klajdi në televizion është penalti sepse fotografia na tregon që kemi një treqe. Dhe na gënjen. Pra ti po të ishe në fush, nuk do e jepje? Në fush është tjetër feeling, dhe në ekran është tjetër feeling. Po jo, ma dhe edhe kur është dhënë këtu, nuk është nuk duke që s'ka të rejtë. Dhe në ekran, dhe pa ekran. Ka përgëdhelje. Pa së është penalti. Tani, të flasë se rëzishë. Po dhe kjo është të bi, të kapësht atë dorë. Sa preke kafti ato. Sa ka rëndi i qitë, dhe më thamë. Ka rast e japin dhe mbotë. Pa i ka rënë shumë bugur, dhe unë përnejtë thashtë që aji është i sulmus, dhe bësë sulmus i mirë. Pa dhe ka marë pak nga dorë. Profe, morë vesh, po këtu ishte... Kjo është një rast pak pensi. Mos kanë qënë pak, le themi edhe të, si të thua, është ndikuar arbitra se kësë ku ka është bërë problematik me këto penaltite dhe ka qënë i penalizuar. Gjatë emisionit kaluar, ne kemi diskutuar atë 11 metrë që e parë, që nuk është dhënë skukës me Dinamon, dhe është krijuar ajo ideja si kur Skuka vazhdimisht stimulon. Por në këtë rast... Se duket vazhdon së... Pa e këtu stimulimë? Jo, radhës tjetër ishë të penalti pa dhe në pastra. Jam dakord. Po nuk bje së lumë. Po flasë për Shqipëri, po flasë për Shqipëri. Kemi lujtë një sport, sa të më pregi mund. Vazhdoj, prit se kemi rase tjera, Fatmir. Jo, po kjo është me umor me... Kjo është me umor me... Po me Klajdin që ke? Po jo. Kjo është me u marrë me futbolistin, të shumë po merë me arbitrat. Dhe më duket, kjo është e gabuar, që vinë edhe si rezultat i presionit që bëhet për të kompensu gabimet që kam bërë tjerët.
Gafat e Jorgjit nuk ishte mund të jenë, këtë po them, po. Po ne jemi ata që thamë për ato dy penalti, kanë qenë penalti, të pa dhëna për Skupën. Edhe për këtë themi që jo. Ky është tani këtë rastin pse me atë ka. Ditën që po diskutonin Dinamo Partizani, apo është seriozisht kjo penalti Klajti? Jo, nuk do të thotë. Ju mendimet i thoni tull pa thën Klajti në fush, Klajti këtu. Jo, po. Gerta dhe edhe profesori më pyeti që dash mendimin tim. Tani kemi tek momenti i juajtjes 11 metrash. Në disa emisione përpara kemi diskutuar hyrjen e lojtarëve në zonë. Në qoftë se kjo penalti do ishte pritur nga portieri, atëherë do kthehej. Pse? Këtu, sepse ka lëvizur portierin nga vija. Diskutohet momenti i gjuajtjes nga Kallaku. Kallaku është në vazhdim të hapit të tij. Nuk e ka vendosur këmbën e djathtë në tokë që të mashtrojë portierin. Këmbën mbështet se e ka vendosur dhe me këmbën e djathtë ka bërë një fintë. Po themi një fintë që gol i rregullt. Okej. Sepse edhe për këtë rast kanë pretenduar që duhet të thepë. Po. Kjo është gjithë logjika. Nuk kemi mashtrim nga ana e Kallakut sepse nuk e ka vendosur në tokë këmbën e djathtë, por e ka gjuajtur. Gol i rregullt. Kemi pasur, ky ka qenë një dhe është rast shumë i diskutueshëm. Në këtë moment u duket që nuk kemi të bëjmë me pozicionin e shloje, ka qenë numri 4 Bruno Lule që ka shënuar golin. Këtu po pse zën? Rishikimit dhe vendosjes së vizës. Sepse kanë ndjekur ky lojtari Kukset kanë ndjekur topin vira ai që është ofsaid. 21. Jo, nuk është dhënë për 21-shin ofsaid, është dhënë për Lulajin. Po kjo zën? Dhe kanë përshtypjen që është gabuar. Po që për dhënë për Lulajin. Viza këtu, un kam dashur gjithmonë ti besoj vizës së ofsaidit. Po. Viza në opinionin tim ka gabuar sepse aty nuk duket Lulaj që është pozicionuar. E kanë parë në VAR? Jo, nuk e kanë. VAR e ka dhënë. Po mirë, ma ato vit, më fal, të lutem, VAR e ka dhënë. Po në këtë vizë që është, nuk është këmba e Lulajt më përpara se atyre? Me këtë vizë. Si e përcakton ti? Se ta kanë duar, se Lulaj ka këmbën. Unë gjithmonë kam qenë me mendimin që për ofsaidin duhet të besojmë sistemi VAR. Në qoftë se heqim vizën dhe shikojmë rastin e mbarshëm, asnjëri nuk mendon që Lulaj është ofsaid. Viza e tregon që është offside. Po pse bra? Teknologjia. Ai po shkel ka shkel vizën aty. Jo, viza është vizë teknologjisë. Viza pra vizë. Viza teknologjisë, po. A është viza e teknologjisë? Dora apo këmba tani? Viza e dora nuk është pjesë. Apo gjys trupi, si e kupton dora? Është këmba. Ah, çfarë është dora? Dora nuk është pjesë. Dora pra. Po Cara që është mbrapa, Cara. Këmbë Cara. Po shikoj, varet edhe një herë ju lutem regjia vizën e kuqe. Jo, për Sara është. Arbitri i sistemit VAR, sepse të jemi të qartë, tu nuk e jep asistent arbitri i sistemit VAR, por jep arbitri kryesori. Ja tek e kemi edhe një herë ju lutem. Vendosja e vizës ose e pozicionit të futbollistit të parafundit, që nëse në këtë moment do marrim Carën, nuk do vendoset te gjuri, por do vendoset te shpatulla, jo ose jo te pjesa e dorës. Pjesa e dorës nuk bën pjesë te ofsaidit. Domethënë shpatulla ose ka më. Pra normalisht me këtë vizë që kjo është viza e teknologjisë. Duhet të besojmë teknologjisë apo jo? Teknologjisë, sepse gjurin e ka paralelja, paralelja e teknologjisë hiqet nga viza fundore. Po. Dhe kështu që në momentin që është ka pasur një diskutim, në qoftë se është anulluar goli për numrin 21, ka ndikuar te portieri apo jo, por nuk ka qenë kjo, ka qenë gjuri i golit, ka qenë vetëm po gjuri nuk e kap atë jo. Kështu që gjuri e ka nxjerr lulin më përpara. Po, megjithatë edhe po si është kjo? Gjithë trupit apo si? Shimet e gjurit, dora su çuka. Jo, dora nuk quhet në ofsaid. Shpatulla. Vetëm shpatulla. Shpatulla ose pjesa tjetër e trupit. Kemi tjetër? Jo, këto kanë qenë. Hën fat mirë. Tani kjo është milimetrike dhe po. Sigurisht. Unë them që këtu duhet të besojmë sistemin e VAR teknologjisë. Tani këto, po tani dakord besojmë sistemin e VAR, por kjo nuk na ndalon gjithë ta komentoj. Absolutisht. Dhe për shembull këtu kjo puna e shpatullës varet se duhet me bëj anatomitë. Ku vendoset pika? Ku shquhet aktu se gjithë problemi i ofsaidit, kur ne kemi bërë pjesën praktike të sistemit, VAR ka qenë vendosja e triangulation point, dhe me pikës triangulares, që quhet. Kur kemi vendosje të pikës, ose të marjes të vijës, tek pjesa e shpatullës është sistem triangular, nësa kur kemi poshtë, është me thjeshtë, për shumë të pjesa e këmbës, sepse vendosim pikën të këmba dhe... Dhe sa gabona jo teknologjia? Teknologjia varet ku vendos pikën. Sa mund gabojsem teknologjia? Nuk gabon teknologjia, ku vendos arbitri pikën? Edhe me milimetrët të nxjerë. Po të nxjerë? Po.
Kemi pas gol 7 minuta. Kemi pas gol. Është teknologjia ashtu. Është teknologjia. Diskutojmë teknologji. Jo anullua gol Vllaznisë. Tani ka të drejtë Longo në ato lloj deklarata që mund të dëmtojnë ekipin? Penalti. Ke penalti. Se kemi diskutuar këtë. Po. Më tepër po tani ka pas për golin. Te penaltia tani penaltia një gol është, edhe 0-1. Jo, jo, Gerta, nuk është një gol penalti. Nuk i diet bëhet apo jo gol. Nuk merret ashtu. Jo, jo. Po themi, u bë goli me një penalti me pikpyetje, po themi të diskutueshme. Tre gore lart, u futsha brenda, nuk flitsha fare. Ashtu është. I thosha po pra, prandaj po e pyes. Nuk është se ishte penaltia që vuri vulën që ishte goli i dytë apo goli i tretë, po themi, ishte goli i parë. Pra Kuksi kishte të gjitha mundësitë ta kthente rezultatin. Po ka kthyer një të tjera. Po. Ka qenë 1-0. Penalti të tilla kemi marrë ne. Po. Kjo nuk është se po e bën flagrante, nuk është në një rast që ka aty ka element. Po. Ajo varet nga arbitrit, po ti jep se jep. Por me të thonë drejtën, po të kisha marrë 5 gola, në është ta kisha hikë pa maru lojë, edhe rivurë dhe të maru e puna, sepse nuk të justifikon. Me vërte, ka raste kur ndahet lojë me i gol, me i penalti diskutushme, ajo është po e nuk funksionoj dhe me thonë dhe, nuk funksionoj. Mirë, shkojmë tek barazimi i Laçit me Egnatin, edhe pse Laçi ishte shumë mosulmues, madje bëri edhe tre shtylla, përsëri nuk arriti dot të shënonte një gol. Do ndjekim kronikën nga kolegu Enos Karço, kthehemi ta diskutojmë në studio. Traumat e disfatës në ndeshjen titull me Tiranën nuk mund të zhdukeshin brenda 4 ditëve, edhe pse në barazimin pa gola me Egnatian ka dorë dhe fati i keq. Laçi goditi 3 herë shtylla, duke ndalur akoma vrapin drejt kreut që tani largohet edhe më shumë. Kurbinasit u futën fush me tërbimin për të arruar sa më shpejt humbje në kryeqytet, por Egnatia ashtu si në dy barazimet e kupës ishte e vendosur për të marrë pikë që vazhdojnë të aspostojnë nga zona e rrezikut. Vrulli i Laçit u kuptua që në mundësinë e parë të ndeshjes kur Spaiu i preferuar titullar nga Josa në mungesë të Deliut, goditi shtyllën në minutën e 8. Ramadani preferoi të luante kundër sulmin duke njohur filozofinë e kundërshtarit, por me shumë hapësirë të lejuar dominimi i vendasve prodhoi raste të panumërta, por vetëm gola jo. Në të 21-ën Akinjemi nuk gjeti kuadratin brenda zonës në një shans ideal, ndërsa trajektoria gjeniale e Mazrekait nga këndi u ndal në shtyllën e dytë të goditur nga Kurbinasit në 26 minuta lojë. Praktikisht ishte një invazion i vërtet drejt portës së Pujës që pati vinin goditjet nga të gjitha anët. Jashtë tentativa nga jashtë zonës së Spaiut në minutën e 39, ndërsa pretendimet për penalti në dy raste në fund të pjesës parë për prekjen me dorë të Krasniqit në zonë e ndërhyrjen e Akbekpornut ndaj Akinjemit nuk ndan të njëjtin mendim nga arbitri Beqiraj. Egnatia nuk arriti të dalë nga gjysmë fusha e saj, e madje edhe kur e bëri me Pedro Auguston sapo rifilloi loja, gjeti të gatshëm malotën grintoze efikas në markimin e sulmuesit të rrezikshëm të Rogozhinasve. Ajo që penalizoi bardhëzin vazhdueshëm gjatë ndeshjes ishte pasaksia para portës me Guindo në të 60-ën që nuk e dërgoi dot topin në rrjet edhe pa Pujën në kuadrat. Kulashënuesi më i mirë i Laçit konfirmoi ditën jo edhe 5 minuta më pas kur përballë portierit nuk gjeti dot mënyrën për ta mposhtur, duke dëshpëruar Josën në pankin. Krijimi i idesë se Laçi do të realizonte nga momenti në moment nuk ndihmoi në finalizimin e të besuarve të Josës, me Zulfiun që vetëm fshikulloi shtyllën në të 68-ën, ndërsa Akinjemi bëri 3 strarësh duke u ndalur edhe një herë në mallkimin e shtyllave. Egnatia ishte inekzistente përpara, por bëri çështë mundur për të mos pësuar, e ndihmuar edhe nga një Puja në superform, që në të 74-ën refuzoi edhe dëshirën e Ujkës për të bërë zgjidhësi ndeshjes. Shkon në 3 numri ndeshjeve pa humbje për Ramadanin që me 23 pikë mban 2 distanca larg zonën e play-offit, ndërsa Laçi demonstron lodhjen e një ecurie spektakolare i penguar në ndeshjen e dytë radhazi, duke e parë Kreun tashmë 8 pikë larg. Kthehemi përsëri në studio, flasim pak për këtë barazim të Laçit, Muça. Kthehet Guindo, po përsëri duket sikur diçka nuk po funksionon. Me Egnatin ka pas vështirësi Laçi. Janë ca ndeshje, janë ca skuadra. Janë ca skuadra që bën si maca e zezë, që nuk i kalon dot. I ka hap punë, edhe për kupë, edhe në ndeshjen duket përpara që ka luajtur në. Po, po, fazën e parë, ka fituar. Edhe janë ndeshje që janë shumë vështira, sidomos me skuadrat që janë përpara, dhe ne kemi qenë trajner. Vështirësinë me këto skuadra e kishin, sepse dhe skuadra ka një kështu një impenjim të pakët, pa, që është instinktiv. Sa do të t'ia thuash që ditën e hënë që del
Servitit, se unë jam I bindur që Josa ja ka thënë që kemi ndeshje me Granadën, ju duket ndeshje lehtë, kemi kundërshtar që është në fund, po. Sigurisht. Është kundërshtar me. Jo, dhe në fund nuk është. Po mbietes, është ai, prapë deri në fund dhe trajneri e ndjen. Trajneri e ndjen që gjithmonë me skuadrat që janë poshtë. Sigurisht motivimi është shumë më I ulët se sa. Është është instinktive ajo. Çështja motivimi është sot thua? Po, po, nuk pse ke pa laçën ti, siç ka lutur me Kuksin, me Shkodrën, me Partizanin, me këtë ndeshje ja Vashallah, skandal. Këto skuadra rrifën në fillim. 15-20 minutat e para, shnohet goli dhe pastaj administrohet dhe I ka nuk lehet për në fund. Kur shkon, kur kalojnë minutat, gjithmonë nervozohet skuadra, ka probleme. Kjo ndodhi dhe Laçit për besoj. Po. Ndreu, tham që me fusha e Laçit me Lushken do të humbte shumë, po tani ka dhe ndeshje që I mungon dhe Deliu, që është një nga treshja e famshme me fushës së Laçit. Është një pikë kryesore dhe Ajo pika që pika më e fortë e Laçit, qendra. Deli është një lojtar shumë punëtor, që vrapon shumë dhe I myll ato zona. Kurse Lushkja, unë kam pasur dhe sportist kur isha trajner me Laçi, lojtar I mrekullueshëm që do ta ndjej Laçi mungesën e Lushkës. Ishte një lojtar që sidomos korridorët I kishte nota 10. Dhe ata fantazinë për ta shpërndarë lojën në mënyrë ritmike me dy krahët për t'i dhënë atë që duhet lojës dhe kam idenë që do ta vuj shumë. Megjithatë është një skuadër që edhe sot unë nuk e kam parë neshën fatkeqësisht, kam parë neshën e krujës. Shof me raste që ka kryer raste shumë dhe kanë humbur shumë raste. Një rast aty. Edhe tre shtylla. Do të thotë nuk ka patur dhe fatin me vete. Por me të thënë drejtën e kisha frikë shumë këtë neshë sepse është një kundërshtar që Laçit këtë kampionat ku I themi ne ja ka prur ngushtë. Në gjitha neshët e barazim shtesim kupë në kampionat po aty ke barazime dhe kisha frikë. Edhe lojtarët krijohet e farfobie që kjo skuadër dhe bashkohet me çimin pa diskutim. Këto skuadra që realisht janë pak më të vogla, duan vlerësimin maksimal që në fillim, sepse po qëse lojën ai, edhe ne që në përgjithësi kemi pas skuadra jo të nivelit lart, themi që duhet një kundërshtar të fortë, duhet I ruhet me presionit fillimit lojës, derisa të hyjë lojën shina. Pastaj gjithçka bëhet më e lehtë. Pra edhe Laçi sot mendoj duhet ta kishte presuar që në fillim, duke pas dhe I far frikë këtë kundërshtar, ta presonte sepse I ka të gjitha mundësitë për ta marrë porta dhe ta vetëm vështirësi kundërshtarën dhe ta nxjerrë golin shpejt. Sa më shumë kalon aq më vështirë bëhet. Po, dhe në fakt Neri Ramadani, trajneri Egnanda ka thënë që sot kemi qenë me fat. Me fat. Po, po, se shim raste pa fund. Jo, shtylla. Po, se shtylla është, dhe vetëm pun centimetra është gojnë. Po, a I rasti I Guindos, aty, don, po të abstragosh. E rast nuk ta konsiderosh qëndër mbrojtës, thua, ky është lojtari mrekullueshëm që arriti ta nxjerrë jashtë ato. Humbet ai, thotë Muça. Shivir një dhe për ne. Humbet sepse, shiko, a I... Regjia në qofë se mundemi ta kemi rastin që të flasim konkretisht. Për ta prek topin. Dhe topi ka gjithë rrugën të trinë dhe ka I klartë. Jo a I, nuk e kanë zirë a I topi. Po ta shofër si aksion, krosi shumë I fort, a I ka bërë një spërkat në ajer të bukur, por fati keq I ka rënë topin trinë, jo në taka. Sigurisht I përsesi... Ja që pas ka dhe shpjegim teknik. Tashun, s'kam bërë futbol. Mund të ndonë vi fatale me rast. E kam rënë dhe më të kajtë të milan. Në qofë të shia, një ndeshje dhe një mbrojtës që të nëzirë të jashtë atë top dhe dhe kjo për bërë mrekulli. Ha mërë zarëse, ti ke që në mbrojtës. Më të shpikim në... Me Fatmin, po të ishte dhe mbrojtësit ishte... Dakor jam. Ti ishte mbrojtësit, më shumë të cikë ishte ta bënd autogol, se sa të nëzirë të... Por jam shumë dakor. Ta nëzirë të jashtë atë. Jam shumë dakor. Êshtë në gjaj e vëshirë për ta umë. Si veprim, po them. Krosi shumë I forë dhe lëtari hapë Ka bërë gjërë më të vështirë. Është fat ku të bitopit, bitopit e takat, apo të bitopit e trina. Ja, të fat I garën të bitopit e trina dhe I lërë. Që është thëmë, në vimësi, se s'pa themë në gjithë të rejtë. Me gjithë të rejtë, mendoj që forca së skuadrë ka qenë treshja e mesit. Pa, tani, me dy mangut, vetëm e shëllë. Pa, nga jo që themi ne, nuk do e ndje mungesën se ka dënë pasarës në të tjertë. Mas dy të ndërë e palujt, ka qenë, nuk është në formë Çfarë do të shtoje? Në përgjithësi, mbas një neshje kur merr shumë gola, ajo të lën pa goditje psikologjike. Se me sa kur humën shumë raste, tregohet që skuadra nuk është shumë e qetë. Nuk është shumë e qetë. Edhe kam frikë se
ne ishim me Tiranën e kaluar pak pasojë se në raste që sulmuesit e Laçit në raste të tjera nuk do i kishin falur. Nuk do i kishin falur. Ka shumë mund ta vuajë psikologjikisht Laçi një humbje me Tiranën apo ishte mënyra se si erdhi humbja? Ne pa gjurmë golat. Ishte duke se një dorëzim pa kushte dhe kjo ndoshta për një skuadër e cila se kam shtypjen psikologjikisht Laçi pretendonte ose pretendonte sikur mund të arrinte Tiranën deri diku. Dhe me të drejtë mund të aspiroj këtë gjë, por mënyra si erdhi humbja dhe mënyra si rezultoi pasaj edhe rezultati dhe loja zhvilluar gjatë gjithë 10 minuta, atëre mund të lë një shije të jetë. Dhe sigur e sjell pak me këmbë në tokë Laçin, unë kam thënë biles këtu kam qenë ftuar pa në Kulaçi nuk e nisi mirë sezoni, Kulaçi ishte në vendet e fundit dhe thash i mungon Superligës, po themi performanca juaj. Jaku është rasti. Tash pra me zi ja ka po. Ajo është gjithë teknike e gabuar faktikisht. Mendoj që ka bërë mjaft mirë. Mendoj që nëse Laçi do të sepse janë nuk janë shumë, nuk janë goxha ndeshje, nëse do arrit të kthehet në xhirot e saj normal dhe do arrit të zhbllokohet, po themi ja ky moment, sepse sigurisht që ndeshja me Tiranën i ka lënë pasojë. Mendoj që sa më shpejt të kthehet në xhirot e saj, aq më mirë do jetë edhe për skuadrën, për të qetësuar edhe pasaj për të vazhduar kampionatin. E mban mend, se s'kemi shumë kohë muça. Si ka qenë? Un kam frikë mos përsëritet e njëjta gjë. Ka qenë dopo të fillim, mori Super Giro dhe në 10 ditët e fundit, 8 ditët e fundit pati 3-4 rezultate dhe janë këto javësh, javë e kaluar, është kjo javë, është kjo javë në Kruj. Qoftë do bëj dhe një hap falso në Kruj, del nga gjithë perspektiva. Shkojmë tek Moviola sepse s'kemi shumë kohë në dispozicion. Beqin në gjyqtar i fushës, Yzeira i në teknologji. Është momenti parë pretendohet për prekje tokë me dorë. Ka prekje tokë me dorë, por dora është tërësisht në pozicion natyral, nuk kemi dy me 11. Shkon dora ke tokë. Po. Vazhdojmë. Momenti tjetër i diskutueshëm, nuk më mend diçka diskutim, ka qenë ky moment ku është pretenduar për 11 metrësh, nuk kemi të bëjmë me 11 metrësh, të dy lojtarët janë duke vëzhguar topin, mbrojtësi sulmuesi shkonte mbrojtësi, jo mbrojtësi te sulmuesi, dhe kontakti shkaktohet nga përplasja, sepse të dy janë të pakujdesur për pozicionin e tyre në zonën e 11 metrëshit. I drejtë vendimi i gjyqtarit për të vazhduar lojën. To ishin rastet e diskutueshme. Mirë, shkojmë më njerë dhe shojmë kronikat fitore të Vllaznis ndaj Dinamos dhe të Kastriotit ndaj Skënderbeut, sigurisht fitore që japin frym si Kastriot po ashtu edhe Vllaznis, tërkoj që Dinamo dhe Skënderbeu janë vërtet në pozita të vështira. Shojmë kronikat përgatitura nga kolegët Kristo Thoman dhe Altin Kodra. Me takimin midis Vllaznisë dhe Dinamos që është luajtur të njëjtën në mbrëmje dhe është fituar nga vendasit me shifrat 2-1 është mbyllur java e 23 kategorisë superiore. Në fakt ka qenë një ndeshje e luftuar, ajo është zhvilluar në stadiumin Loro Boriçi të Shkodrës me Dinamon që ka rrezikuar që minutën e 8 kur Haxhiu ndalet nga portieri i Shkodran Kristi Qarri. Por vetëm 3 minuta më pas Vllaznia pretendon për një 11 metrash dhe pas një konsultimi disa minutash me dhomën e sistemit të ndihmës gjyqtare të videos VAR, kryesori Shahini bën me dorë nga pika e bardhë. Godet Latifi dhe Vllaznia është në epërsi 1-0. Ndërsa në minutën e 24, VAR-i është sërish protagonist pasi Vllaznia ka gjetur edhe golin e dytë me Alicën. Por Shahini e anulon golin pas disa minutash vones për pozicionin e asloje me ndihmën e teknologjisë. Minutat e mbetura të pjesës së parë do të shohin kryeqytetësit të këmbgulin në drejtim të golit të barazimit, por shkodranët më të rrezikshëm në kundërsulme dhe me goditje nga larg. Përtej plot 8 minutave shtesë mbyllet me epërsinë minimale të Vllaznisë pjesa e parë, ndërsa ajo e dytë nis praktikisht me gol, pasi Alica e gjen golin që këtë radhë vlen. Pjesa e mbetur e kohës së rregullt shikon Dinamon të këmbgul, por herë për pasaktësi në finalizim, herë për merit të portierit të mbrojtjes Shkodrane e herë për mungesë fati, kryeqytetësit vuajnë, ndërsa Vllaznia në krahun tjetër administron epërsinë e dyfishë dhe rrezikon edhe me kundërsulme, siç ishte ai flagranti Latifit në minutën e 83. Por 2 minuta më pas Dinamo do ta gjej golin me anë të Shofranacit, i cili kthen në rjet një top të ardhur nga një goditje këndi. Përtej 5 minutave të mbetura dhe po aq shtesë dhe përtej përpjekjeve të vazhdueshme të Dinamos, Vllaznia e mbron fitore në 9-ta për të këtë sezon dhe që e barazon në vendin e 3-të dhe të 4-të renditjes me Kuksin me nga 38 pikë secila. Ndërsa Dinamo zhytet në vendin e parafundit të renditjes me vetëm 20 pikë dhe makthi i rikthimit në kategorinë e parë nuk është më i tillë, por po bëhet realitet.
Kampionat shumë i veçantë ky yni, aq sa askund tjetër ndoshta nuk mund të ndodhë që një sfidë të regjistrojë dy karton të kuq pa nisur ende. Ndodhi në duelin e javës së 23 të superiores mes Kastrioti dhe Skënderbeut në Kams, që në tunel ndodhi një përplasje, aty ku syri nuk depërton dhe u duhet besuar vetëm veshve, ngjarje që prodhoi masën ekstreme për ditën dhe Bajramin. Pozitat njëra pas tjetrës në renditje nuk e justifikojnë as pak gjestin, ato mund të justifikojnë vetëm ekuilibrin dhe kujdesin e minutave të para të dy skuadrave të cilat luftojnë për mbijetesë. Skënderbeu duket se është kthyer edhe në një viktim të vetvetes tashmë, fakt që e vërteton minuta e 26 kur një gol vendimtar do të shënohej në portën e korçarëve pikërisht nga njëri prej tyre. Topi Nunjesh fillimisht godet shtyllën e tentativë për ta larguar, Dumfure dërgon në mënyrë të pafat në portën e tij. Më mirë Kastrioti, i shfaqur shumë në formë së fundmi, duke rrezikuar edhe me Grecën 11 minuta më pas, por e xhepi i vendosur mirë në shtyllën e tij ndryn sakt. Tjetër devijim i portierit të korçarëve në fundin e pjesës së parë, duke mos lejuar që vuajtit e skuadrës së tij të kthehen në ndëshkuese me 45 minutat e para që mbyllen me minimum avantazhi për krutanët. Nuk mund të jetë i kënaqur me Melli që natyrshëm kërkon më shumë nga të tij, madje edhe nga portieri i tij, edhe pse ky i fundit vijon të fitojë duele me kundërshtarët, si ndaj Oke Bukut, edhe ndaj Ramit më pas në tentativën e drejtë për drejtë nga këndorja, apo në predhën e Zogaj në të 67-ën me ndërhyrjen e radhës të portierit Maqedonas. Provon detyrueshëm një fare agimi skuadra mike, por goditja e pusit nuk është e sakt në të 71-ën, ndërsa pretendimet për 11 metrësh 4 minuta më tej nuk gjejnë realizim dëshirash. Tentativa e fundit e korçarëve vjen në të 86-ën me Marën, por as goditja e tij, edhe pse e rrezikshme, nuk e gjen kuadratin dhe ata kështu dorëzohen. E mbyllet 1-0 për Kastriotin që merr 3 pikë me mjaft vlerë, duke shkuar në 21, 13 prej të cilave të fituara në 2022-shin e që i japin shpresë. Shpresë e humbur gjithnjë më shumë nga Skënderbeu, që sot mbushi plot një fazë pa fitore. Nga Kastrioti te Kastrioti, korçarët kanë fituar vetëm 3 pikë dhe ndeshjen e mbyllin ashtu siç e nisën, me një karton të kuq. Kthehemi përsëri në studio, do ta nisim nga ndeshja që ka mbyllur këtë javë të 23-të Abisnet Superiore midis Vllaznisë dhe Dinamos, të përfunduar me rezultatin 2-1 për vendasit. E nis mirë Dinamo, Muça, më pas është Vllaznia që dominon, që shënon golat dhe zgjohet Dinamo, po zgjohet minutat e fundit kur ndoshta nuk ishte shumë vlerë dhe nuk ishte shumë fuqi për ta kryer. Nisja është vërtet, domthonë, Dinamo i kishte vendosur lojtarët më mirë kësa radhe, në propozicionet e veta, dhe mënë Siljanovski ishte vendosë mosi djatë, mosi në majtë ishte Prodani, Demiri... Po kemi folu për këtë bardhin që e vindë në mbrojtës, tani ishte vënë sulmus krau. Tani ishte vënë në kratë, do mënë dy kratë ishte... Po në kratë majtë bardhin me atë gjion, dhe pasaj, lojtarët që vendosë më mirë, dhe si lojë, si ekulibrin, fidhimi ishte shumë i mirë, loja po bëj nga dy skuadrat, për shëri loja barabartë, dhe në momentin e shënimit golit, që a ishte një goli pasaj i dha e përsi Vllaznit, Vllaznia për luante më rrjedhshëm, më mirë, edhe pastaj me fillimin e pjesës së dytë. Ndoshta gjithmonë kur del Latifi, sikur ulet Dinamo, kemi parë përveç ndeshjes me Teutën, që ka qenë një ndeshje e mirë nga fillimi deri në fund, është një skuadër që ka pas oscilacione edhe brenda 90 minutash. Po. Mund të ketë pas 15 minuta të mira, 30 minuta të dobta, edhe në ndeshjen e sotme. Deri në minutën 75 ka qenë Vllaznia pak më mirë, pastaj Dinamo ka shtu i mashtë më shumë. Ndoshta edhe goli është nëmër nga Sofranat. Mund barazot edhe ndeshje në fund. Dhe prandaj mund të them që Dinamo prap nuk është e kolauduar mirë së skuadrë, edhe Denison u fut pjesën e dytë nga minuta 60, sepse kështë zgjedhur që në kratë të bardhi. Pastaj Dinamo e shtoi domthonë ritmin në fund sepse 2-0 kishte çatu më të më. Por prapë është një skuadër, sidomos e brisht edhe në mbrojtje, nuk ka koordinim të mirë të mbrojtësave, edhe për faktin që kanë ndryshuar shumë lojtarë domthonë. Sot luante në qendër me Sofranaku, luante lojtari me ngjyrë si ka nuk e ashtu emrin. Samake. Si Dibe. Po. Samake. Jo, jo si Dibe, si Dibe lutë përpara mbrojtjes dhe në krahun e gjatë lutë Siljanovski. Kurse Prodani lutën e krahun e majtë. Një gabim me shumë naivitet ishte gabimi i Prodanit te goli i dytë, i cili i mbajti gjithë lojtarët Shkodranit i mbajtin lojë, sepse lëvizi përpara kohë nuk mbajti linjën e mbrojtjes, por duke u futur 2-3 metra brenda pa u godit topin. E la dhe Aralicën edhe i la gjithë lojtarët e Shkodrës i la në pozicion tregut edhe mori i gol që ndoshta ai i përcaktoi ndeshjen, mendojmë. Po. Ndreu, po Vllaznia kthehet më në fund tek fitore pas shumë ndeshjesh. Vllaznia ndoshta
Apo ta, nuk është kundërshtari që mund të hapë punë Dinamo Vllaznia? Nuk është e Vllaznia vjetshme. Unë kam zhvilluar 14 me vjetë Vllaznia, edhe si vjetë. Vllaznia si vjetë është, nuk është në atë në lojën e shpejtë, në veprimet e shpejta është për Luna Vash dhe mendoj që edhe në këtë kampionat e meriton plotësisht atë pozicion, por është në luftë për Europën, pa diskutim. Por ka edhe kjo shumë lëvizje domethënë, që të sepse lëvizje formacione ke fjalën apo oscilacione? Jo, lëvizje oscilacione. Ah, oscilacion. Është një skuadër që si vjet ishte projektuar për të dalë kampion, me ç'kemi lexuar dhe ç'kemi parë. Po, po. Por janë disa skuadra të tjera që janë më mirë dhe kanë bërë më mirë këtë kampionat, megjithatë për ne që me Dinamon isha i bindur që Vllaznia do të fitojë. Është domethënë aq më tepër që lutën në Shkodër. Përballë kishte Dinamon që e kam thënë edhe herë tjera që është shumë i goditur nga ana psikologjike dhe për t'i bërë një analizë që në fillim të kampionatit, unë kam zhvilluar dy ndeshje me Dinamon, me Dinamon dhe është një skuadër e lehtë, një skuadër që nuk të vënë asnjë befasi dhe ndeshjen e fundit në Elbasan fitoi me një gol aksidental edhe me disa raste. Ne patëm shumë raste për një rast penalti e diskutueshme. Është një skuadër që ndoshta është ata që e kanë projektuar atë skuadër. E kanë projektuar gabim. E kanë projektuar shumë gabim. Dhe mendoj që skuadra më rrezikuar është Dinamo, sepse e përsëri dini është ai presioni psikologjik që skuadra në thojza skuadra e mëdha i bujnë më shtrepër sa skuadra e vogla. Se funi a funi këta që janë i çik më poshtë, japin maksimumin dhe të kapin që të kapin. Dhe jo më kotë është aty ku është. Dhe them që moja vantazhuara, jo se po flasëm për kryerën, për është kryerë, sepse edhe sot ka zhvilluar një nesër shumë të mirë. Në asnjë moment. Ja, do të flasim edhe për Kastriotin. Do të pyes pak për lëvizjet në formacion Fatmir tek Vllaznia. Ulësor Gjurgjevic tani dhe aktivizohet Aralica. Shënon një gol, i anullohet një gol tjetër. Ai merrte krahasosh dy futbollistë, dy sulmues, ndoshta do të marrë në konsiderat edhe forma momentale ose ai që Bjorrall quhet ngërçi i golit, po sa i takon cilësive me aq sa mund të kuptoj unë, Aralica është shumë më i avantazhuar. Ndoshta ja ka vlerëtur më mirë të pritej se sa të bëjë kjo alternimi që e vonon ardhjën e ti. Dhe sot e përligji se ka humbur gola dhe i të pabesushim. Po dhe kjo pritje gjatë tje probleme, që mund të presësh pa fund, ti smerë pikët. Jo, kur pyta Pero Pejqin ku ishte këtu, pa. Sepse unë jam i bindur që është nga sulmuset më të mirë, si cilësi, nga që në sulmuset më të mirë, Aralica. Edhe tha që ka pas probleme psikologjike. Probleme me sigurisht familje në afër dhe ato ndikojnë shumë. Sigurisht ndikojnë për të dhënë 100%. Po dilën në ajër, lëviz shumë mirë, punon për skuadrën. Po kur se i qet psikologjikisht. Po. Tezim se s'kemi shumë kohë në dispozicion, duhet bëj llogarit tani Dinamo në këto pozita që është rezerv. Duhet të bëj llogarit shumë mirë. Do të thënë mos të filloj të mendoj. Sepse kur u nis sezoni, na u projektuar për kampion. Po. Kur të tashim duket kemi patur Barushin, rubrikën e parë fare, e kemi patur këtu dhe pretendimet ishin për titullin kampion. Pretendimi tash është inshallah po ka play-outin, se mund dalë edhe direkt siç po shkojnë tre ndeshje i ka bombë dhe tre tani i ka shumë të vështirë. Ja, domethënë ka gjë të vështirë. Kam shpresë se do ta kaloj këtë ngërt sepse ka, domethënë nuk ka nivel, ka nivel. Vetëm i fat ka që ka të tre ekipe që kanë. Ky nuk është një ngërç, ky është ngërç gjithë kampionatit. Po pra, po them që është çik ngërç shumë i gjatë. Pavarësisht se loja e tyre nuk po bien sy dhe nuk po punojnë mirë me njëri tjetrin ata, por mbyllet e rrugës. Cili lojtarësh një pjesë e tyre kanë. Por është ngërç edhe psikologjik, edhe rezultati, edhe vendosja e lojtarësh mbasi, sepse është se lajë pak për pa përmendur tash ti një sulmues që thash kur e ke ti dhe ai jep rivalit tënd si Skuka për shembull, kjo do të thotë që edhe merr një tjetër që nuk po të luan edhe nuk është në formë të mirë, kupton? Po. Në fakt Cinedu nuk duket, Denison nuk duket, Reginaldo po njësoj. Pra janë shpenzime edhe në merkaton e janarit. Do të thënë që merkato është bërë gabim, e gabuar kanë ardhur të gabuar, nuk i përshtatet anti klubi.
ajo është pak a shumë, po të e përgjithshme. Ata që të shpresojmë që të shpëtoj, për mua, me fjalë, është unë... Ata e në lojtarë, se të Dinamo nuk je ishdo, se ka kontratat gjata mërë. Po, kalëm të krasë e diskutueshme? Kurse për Vllaznin, ma them edhe këtë, unë e shofë që Vllaznia ka shumë shansë që ta kalojë Kuksin. Dalë vend tret, nuk e di pastaj. Jan 38 pikë të dyja, kështu që do ketë një luftë shumë të fortë, pastaj besoj me Laçin se kush do jetë vend dyt, po unë e shoh që Vllaznia është pak më mirë se sa këto dy tjerat momentalisht. Ka një marsh më shumë. Shkojmë më njëherë tek krazi diskutueshme. Atëre Shaini arbitri kryesor, Meta në dhomën e teknologjisë. Gabon Shaini në momentin e parë duke mos akorduar 11 metësh. Po. Qartësisht mbrojti Sabieni Shkel Latifin, është ka ndërhyrë sistemi VAR, ka thridhur edhe devolli e pranojnë në fund të ndeshjes sistemi VAR. Sepse është fakt që ka shkelur. Faktin e shef arbitri. Arbitri nuk e ka parë. Arbitri për e ka parë. Nuk e ka parë, ose... Kur do thot VAR. Ajo është fakt, nuk është... Ajo është fakt shkelja. Dhe ka ndryrë me të drejtë sistemi VAR, pas rishikimit fush, në fush, arbitri Shaini ka akorduar 11 metrës, me të drejtë 11 metrës në favor të... Edhe devolli e ka pranuar në fund të ndeshjes, vazhdojmë? Kemi golin e anulluar për pozicionin jashtë loje të Aralica, rast shumë i vështirë, këtu vetëm vija e teknologjisë e ka ndarë që Sulmusi ka qenë në pozicionin jashtë loje. Vija e teknologjisë mërë? Duket shpatulla para. E, këtu duhet i besojmë teknologjisë. Kemi rast tjetër? Nuk shme sa jo. Sikur Dora ishe për parë. Jo, shpatullë. Kemi rast tjetër? Ati gjerë u fillojnë. Po, lutem se s'kemi shumë kohë dispozicion, jemi në rëtëshën një sot. Golin e dytë të shënuar prapë nga Aralica. Është dukshëm pozicion i rregullt, është nga gjithë lojë në pozicionim mbrojtësi, kështu që goli i rregullt i drejt vendimi asistentit për akordim të menjëshëm të golit. Po, këto ishin rastet. Të pyes Ndrejon për Kastriotin, sepse e nje edhe fizionomin dhe ADN-n nga brënda. Për neshën e sot me, në them që në përgjithsi e dominoj takimin, nuk. Në asë një moment nuk buëm vështërsi, por kuptohet ishë neshe shumë e vështirë, sepse ishë neshe që ka shumë tension, vetë kure do rezultate me pa tjetër, ka njerë nuk vjenë. Shku që mënoj që e manajon shumë mirë lojën, duke e fituar dhe duke dhe një bonus madhë vetë vetës që tje në tjetë skuadra unë theme para që nga fundi që largohet. Dhe them që përlurë shumë njërë, si të mos të këtë 5 neshët e funit, me ato 3-4 letarë që ka marë, jenë letarë të një që i shërben shtu, së do mos a i pyka, letarë i fort, të ndimo shumë skuadrë, por në përgjësi skuadrë sot këllit shumë mirë dhe e meritoj fitorën dhe unë mendoj që do shpëtoj. Do shpëtoj. Rast për Guinness, dy kartona të kuq pa filluar ndeshja. Ba regulore. Ka. Jo, regulore, asë kërë që ka. Si do qoftë, unë them me pak humor që kemi bërë një hap për para. Se deri javën e fundit dhunën e kemi parë. Ka një nuk e shojmë. Êshtë jashtë kamerave. Du të akthejmë dhe njërë aty. Po, Klajdi, qëfar ka ndodhër? Mund të na e shpegosh? Se jemi në limit të kohës. Kemi komentuar dhe në rubrikat të tjera që arbitri ka vendimari e që në momenti që hynë në stadium. Dhe me thënë, lojtarët në shkojnë që kur hynë në stadium dhe deri kur dalin dhe më nga dera stadiumit. Këtu kemi pasur sharje, me sa kam informacion dhe goditje me grush në tunel. Arbitri e ka vrejtur këtë dhe ka ndëshkuar të dy futbolistët iniciator me karton të kuqë, konform me regulores. Në këtë pikë, regulorja thotë, për para se të filloj loja, dhe kemi ndëshkim me karton të kuqë, atëre kemi dy lojtarët të tjerë hynë në vënd të këtyre lojtarëve. Do me thënë, me të drejtë, Gjyshta e Gjaja i ka zvëndësuar të dy, dhe jo, nuk që e të zvëndësimi, vazhdojmë përsëri kur fillon me 5. A mund të ketë përsëri 5 zvëndësime? Dhe të dy kartonat e kuqë relatojnë në protokollin pas ndeshjes. Këtu Gjyshta e Gjaja i ka ndëshkuar të dy me karton të kuqë, ka pritur një moment sa të dy trajnerët kanë vendosur kë lojtarë të tjerë do fusi, dhe loja ka filluar 11-11 konform regulores. Vazhdojmë, kemi dhe raste tjera mi që jemi këtu? Kemi, dhe në mos ka bëj dy raste. Ka pasur një pretendim të ekipit të Korçës për 11 metësh, nuk kemi të bëjmë 11 metësh, dy luftim normal, nuk kemi as shtyri, as pengim, as gjë, kështu që drejt vendimi i Gjajës për të vazhduar lojë. Vazhdojmë? Kemi pasur, si gjithmonë, momente tensioni, ku në fund të takimit kapiteni Zguro është ndëshkuar me kartonin e dytë të verdhë, kartonin e kuqë. Ka qenë kjo momentin ndëshkimit
moment i parë, kjo ka qenë kartoni i parë i vetë. Dhe më pas, në fund, ka marrë përsëri karton të dy të vetë për protestë. Edhe bëhet rasti Guinness edhe më i theksuar, sepse kartonat e kuq nuk janë dhënë gjatë ndeshjes. Po. Të tre. Po. Kemi edhe një pretendim tjetër. Nga ekipi i Skënderbeut, ka qenë këtë pretendim për 11 metrësh. Nuk kemi të bëjmë me 11 metrësh, edhe pse kemi preket topit me dorë. Futbolisti është në krau i hapur i futbolistit është pozicion natyral, nuk shkon dora te topi, por topi tek dora. Edhe krau i hapur dhe natyral? Po, patjetër. Po është në kërcim. Sepse është në kërcim, si kërcen lojtari. Si të kërceja. Si kërcen lojtari, kërcej me duar poshtë. Është pozicion natyral. Ka në shpallës ka në shpallës. Me Klodis. Gjithmonë. Fatmirë gjithmonë. Pra da i vëmë për balne. Ka qenë kjo moment i drejt mos nërruja sistemit vashë, sepse ka qenë në rast i vlerësimi nga në arbitrit fushës. Muqa më bëj një vlerësim. Nuk ishte fakt për e kje topit me dorë këta. Ishte fakt, po ka interpretim. Të lutem se kam shumë pak on dispozicion. Një vlerësim. Kush është më i rezikuar nga 4 skuadrat e fundit? Pra, Egnatia, Kastrioti, dhe Humba Dinamo dhe Skënderbeu. Ska, aty janë. Të gjitha 4 janë të rezikuar. Të 4 janë të rezikuar. 4 sepse janë 13 ndeshje, varet si ka ndeshjet me njëra tjetën. Dinamo për shumë, pash që në fazën e 4-t, të tre këto ekipe i ka më fushën e vetë. Dume dhe në Elbasan. E, kuptaj. Një fjallis, ka më shumë ka? Dinamo dhe Skënderbeu. Dinamo dhe Skënderbeu, thot Fatmiri, që rezikojnë më shumë se sa Egnatia dhe Kastrioti. Kemi mbritur në fund të këti edicionin special të rubrikës sportive. Falenderoj shumë Ramadan Dreun, që nga bëri vizit, kënajsi. Falenderoj shumë Rezart Dabula dhe Arber Abilaliaj. Unë qam Neri dhe Gladi Kola që jemi si gjithë mosë bashkun e do të shihemi përsëri të hënën në orën 20:20 në RTS Sport. Java e ardhshme është derbi të shtunën në orën 19:45 Tirana Partizani të hënën Egnatia Teuta, Kastrioti Laçi, Kuksi Vllaznia dhe të martën Skënderbeu Dinamo. Bashkë jemi të hënën 20:40.